Mesuaru kthyet në 360 gradë. Praktikisht këtu është emisioni fillimit tjavës javës poshtë dhe emisioni i së sezonit emisioneve 360 gradë në Ora News. Normalisht do të kemi një emision të përbërë nga disa panele, por do doja ta filloja me një intervistë, me një intervist, në fakt e cila ka gjallur interes për një lëvizje dhe një rikthim në teatër pik, pra do thonë në një lëvizje 360 gradë që kolegu Fevziu bوري sepse Fezu, më mbrama. Më mbrama, falem dhe i të fërësë. ty, pratikisht, duhet duhet të lidhë gjatë me 360 gradën. Normalisht, bërë një qark e, e, 360 gradë, por, e, se thuash, ok theva, o këtheve o nëjtën vëndë, si shpegot, me gjithë të tjekës e arruar, televizionit klanë e kanë se Nuk është seruar. se, unë kam thënë në gjithë të sekundë, që kam qënë në midis një të undimi për një projekt shumë interesant, që në top ka njësur të zbatoj Bemblushi, një miku hmm. i vjetër, dhe në të shikë gazetarë shumë i mirë, në Moskë më të mirët në vënd, pa orës ishtë të gjatë politike, dhe uh, po e quaj tërheqjes emocionalet nda një televizioni, ku kam qenë 20 vjetë pa pasur kur shqetsime nga to që shumë prej kolegve kanë në ekranet ndryshme. Dhe ku kam thënë që kjo nuk është një zhjith racionale, zhjith racionale priten kolaj, pra ti bën logarit këte i këte i dhe këshu, ka qenë një zhjith emocionale, zhjith emocionale e më të vështira, dhe zhjith dhe po emocionale këtë rast. Kam vendosur të vazhdoj një vënd ku ti prapë gjithsesi me gjithë problematikën, je imësuar, ke kriuar një loj stabiliteti, Cere. ke qënë i pacënuar në raportin e konfliktit interesave, shërreve të voglët, bërëndshme, që këqëndrojnë gjithë do të punë, jo vetëm gëzëtëri. Ke, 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 ke për i deklarat dhjidhe me këtë, pare shumë unë e përmblodha dhe në titullën e, e kësaj intervjiste, cila është një pjesë e misionet që unë kam për triumfi pjeshkave dhe reflektimit të studeve, e kam djeshu këshu. Êshtë një, një e shum, që shumë mire e, e, e shkurtuar, pra e, mos, e mos ja për sintetizuar, për ba. të dhënë të thelbi në asaj, këj nuk është një problem vedhëm, këj është një problem i televizioneve shqiptare në përgjësi, këj është një problem nga cilin përvojnë shumë televizione lindore, edhe pse mm. Shqipëria në gjukimin tim... Jemi akoma lindor në konceptin mediatik? Jemi më kejse sa lindorët, sepse një pjesë lindorëve sot kanë konceptin mediatik shumë të avancuara, që nuk kanë lidhje me, me Shqiprin. Zdo në i gjithë kjo lindorë, do. Kam ka dëna... shtypjen se ne nuk kemi të mamas lindorë, zhej, kujtoj një, vi, një historit mm -hmm. vidit 1993, kur unë isha kredaktori njërës për i 2-3 gazetat më të ndanë vënd moshën 24 vjeqare, si kësham bushur 24, dhe shkova në një nga aktivitetet që shvilloshin për gazetarin në kshilën e Europës, Strasburg, mm -hmm. dhe e që më bëri për ishte që ne shkonim me moshën më të tre, pra unë isha 24, kredaktori gazetës më të madhe ishte 25, nërkoj që qekët dhe polakët kishin personalitetet moshën 50-55 vjeqare, të cilët kishin pasur një histori të gjatë disidence në raport me, me komunizmin bëndet e tyre, pra ishin më të përgatitur. Shqipëria ishe krecisht e përgatitur në këtë aspekt nuk mund tishtë asë lindje, pra nuk kishte lidhje asë me, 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 me modelin tipik të lindjes. Ishe një lindje shumë më ashpër, shumë më dhunshme, me shumë më pak liri, pa asë një lojt disidence, kur kemi parasysh dhe jo dini shumë i ka ndodhur me, me Hungarinë, me Chekin, me Polonin, cilët kam pasur disident Mirfield, disident Kjubilin. Ka përshim se ata, e, Hungaria dhe Chekia, se përkallon mitë cizem, se përkallon. ato u të shliruan apo u pushtuan nga ushtria kuqe. kurse ne, u të shliruan dhe u vetë pushtuan nga nga, po themi, nga komunizme e forca tona. E vërtet, është vërtet, De, dhe e vërtet është kjo. Hungaria, Hungarizën dhe qeket kishen ke komunizmi qizme në rusë. Or, por se me, ka pas një amirësi kurse ne nuk patëm një Patë dhe dhe më qisme në sigurimësave vidin... tanë, ustarakve tanë. Po, vërtet, kjo është vërtet, po, Doan për ve... këtë rësue në vidin 1990, ne ishim një hapë për para tjerve, ne nuk kynim botën lindore Kjell. që dominojnë nga bashkimi sovjetik, ne kishim mikur nga influenza sovjetike, ne ishim për balë për rëndimit, ne ishim të rritur, dhe të nevojtar për të ngrën kuptimin po flasë në gjitha si, kuptimet. Dita, në gjitha kuptimet. <laughs> në këta aspekt ne ishim më të ekspozuar për balë përëndimit, nuk jep një kosto financiare përëndimit një vëllë për 3 milion banorë, 3.5 milion nuk përbënda asë një problem për bashkimin në Europian që ta këthen në një vitrinë se si do ishte ardhë e vëndeve të lindjes që fëse të shkuputisht nga bashkimi sovjetik dhe ne e humbëm dhe këtë shansë. Pra Shqipëria ka umur vazhdimisht shanse si, si pasoj e kalkulimeve të gabuara, dhe ndërko ajo që bëre unë, dhe kjo vlen jo vetëm në medjev, kjo vlen në politikë, kjo vlen në shëqirinë civile, kjo vlen, vlen në debatin e theluar, naturisht që ne jemi refleksion e saj që ndodhë në botë, po jemi gjithmonë pjesa më keqe e keqe e refleksionit. Pra di kisht një një shkriptar që unë e dua shumë, me që përgallëm në taj që e që gjithë. Jo, shkete, se është dhe, është dhe më interesantë. Aleksandr Dyma ka shkuetur ka shkuetur, e, ka shkuetur e, kontin e Monte Cristo, do më Praktikisht kemi uh, Edmond Dantesi, dhe cili bretë kodë e Monte Cristo, dhe që vjen dhe uh, realizonë basë shumë vitesh burgosje uh, hakmarën e ha ti. ti. Shpesher, me që përfutem direkt në politikë, Rama konsiderohet si një, edhe ke libi di kurban, si kur diçka i ka ndodhë, dikush e ka burgosë, unë nuk e dita këtë burgosë një i, dhe gjithë operacionit i pra gjithë veprimit i nuk u gjithë të vëzëm se një hakmarje. Ka patur ndikim kërë e ministri në përthejmi në, në dyzimin tënë për të lërgurë nga ah, televizion jo fare, e klanë? Jo fare, as, bilesu, as ka rëmë biseda me, me të. Plus që duhet jeni sigur që Rama nuk influencon do të as një vendimet e mija. S nuk, as po në, në përgjësi. Nuk është po ësht ësht se unë kam... Po në tendose në mardëneve me, me Zotin Frangaj, për shumë, jo? Na? Në? Në tendose, apo që tendose, apo... Jo, jo fare, s'ka qëmë fare. Jo? Ka, nuk kam pa shum, një raport. Pati shumë interpretimi që ardhja ti në emision dit në ejte... Nuk kam një gjuar interpretime nga më të quditshme okay, në... Nuk kam një, një gjuar një një interpretime nga më të quditshme në... kam një gjuar interpretime nga më të quditshme për shdo gjë, bires së fundë më ndërsa vija këtu, dhe gjova një interpretim për një rast vdekje, që u shokova në mënyrën se si interpretojnë publik. Kjo është në një rast. Kjo ës Rama e para nuk është mik me mua, dhe unë nuk jam mik me Raman kam i raport korrekt pune, si që mund të keni dhe ju, si që mund të keni një gëzëtarë. Nuk thashtë që shmik, pande... Jo, pra ne po dhe më kushe njeri që së shmik nuk mund nuk të asë në të këshiloj dhe asë të, të dëgjosh. Por të më thoshe diçka për një tejnëte nuk e kuptova? Jo, pra, do më thënë, një nga interpretime dhe shumë, da ishe që uh, pra linja ti në studion e bëmjërsisë se ti ndërtove një tejnëte, o zga boj, apo... Jo, e martë, ishte, e martë E martë? Do më thënë, ishte se tush në momentin e kulmit të negociatave që ti kishe me, me... Nuk Sandri... ka pasur negociata. Me Thandin... Nuk ka pasur negociata, se unë nuk kisha negociata. Unë kisha vendosur, unë i kisha kërkuar unë topit, lërgojësha, kisha vendosur... Topit në Topit jo, i kisha kërkuar... Be mblushit. A, Be mblushit. I kisha kërkuar topit që të shkosh, që të lërgojsh. Po, pra, po, që të shkoj, a, të lërgojsh. Të shkoj, e kam kërkuar unë. Dhe uh, ka qënë bëstaj një dyzim, po i kam thënë gjithmonë që derë moment në fundës, si përse kështë e një problem moral me Aleksandr Frangajnë, lidur me raportin që kam pasur për 20 vitesh me të. Pra, doja që të mbyllja, këtë po e quaj këtë kapitull të klanit, me një loj mirë kuptimi, mm -hmm. për të thënë që shiko, unë e përmbusha po e quaj një, një pun time, 20 zetë vjeqare, sot televizionin shumë mirë, duhet të largohem, a i nuk, nuk e kishtë e fare këtë të qështje, ka qenë vedhën bisede imja me të, se, në Shqipëri vërtitën shumë veda që përdendojnë që bëjnë. Pra, e, ti dohet të shkoje, por kishe një marveshe morale. Pra, ti po arin, po që ndronë ke vetëm për arasuje morale, jo për arasuje pasionin. Në të thash për kisha unë, kisha unë isha mirë dhe komod në klanë. Kisha një projekt që të duket më interesantë sa projekti këtë. Dhe the kam një, mar, një marveshe morale më sandrë. Pa tjetër, dhe a i tha që kjo marveshe dhe, vise dhe, dhe të përshë. Ti respektoj marveshe morale dhe mos mosik këtë topi me fjerë. Kjo është problemet. Pa tjetër, këtë po themë. Dhe rrë. Ate, me gjithë për ta... Do të përdo, unë nuk isha një shkak gje. I ka njerës i ka një shkak. Ka konflikt në punë. Ka një ndërhyrje në punë. Te kam të qartë. Unë nuk e kisha këtë shkak. Në këtë shkak do thosha po iki, mbyll derën dhe s'kam lidhje. Pa. Kjo ishte një qështje për thënë që unë kam një gjëj që më është më të rejtëse se kjo që kam shkruar Më shpego pak se unë kam shkruar për këtë jo më... Jo, ajo që shkruar në t'ju ishte thelbi i një gjëje interesante, por nuk e di sam, sa, sa mund t'ishte. Do më thënë, naturisht që ajo që po bën Ben Blushin Top Channel mm -hmm. është një fuqizim i influencës politike. Ciar. Apo jo? Për mes fuqizimit lajmeve, emisioneve, gjërë e tje. Kjo gjë mua më duk shumë intriguse, sepse kjo ka qenë projekti i mundshëm me cilin ka filluar vitet e pare të mundëshës klanë. Gjë që në klap ka një trend në ndryshe, ke thënë ti. Ka një? Trend në ndryshe. Pra të më thënë, poshtohen spektaklet, po poshtohen entertainment, ajo që kam pasurun vrejtje... Dhe jo refleksioni politikë, pra të më shumë pjeshka, më pak kokat më Ajo që kam pasur vrejtje unë në, në, në përgjësi në klan dhe që vlenë për shumë televizionet, për gjithë televizionet për gjithësi. Po, unë e në klan me që punojnë klan, se unë nuk po, mund të korigjoj televizionin kusë punoj është mungesa, dhe më krimi i një i një fasadet televizive, e cila nuk futën thelbi në probleme. Qëfar kam dashur të them me këtë dhe cili është thelbi asaj që them? Ju e dini shumë mirë që televizionet nuk janë një shpike shqiptare. Për kundra, zi, janë një, një fenomen botror i cili ka disa standarde që janë të pathyshme. Një televizion duhet këtë 70% kontentit ti jashtë studios, për dënë jetën reale. Ndërkohë që ne jemi 80% vetëm brënda studjeve. Nuk flasë për emisionë, këtë lojë emisionës, se këto emisionës nuk transformohen, do të janë tila. Pa, Por unë jam që të shtojnë akohëm shumë reportajët, të shtojnë akohëm shumë emisionët investigative, të shtojnë akohëm shumë personajët real. E dyda, si pasoj një skeme që vetëm Shqipëri e gëzistonë, në nuk e gëzistonë në globë, që ti mund të vishë një emision duke paguar lekë, që, që për mu është e pa imaginushme. Zovën paguash lekë. Por ti paguan për të mprovuar një biznesin tënë, paguan emisionin dhe vjenë si iftuar në, në emisionin. Kjo ndodhër ndomë në televizionet shqiptare, dhe në gjitha emisionet hiqë këto politiket që nga njerë gjendë dhe vështirësi për të fëtuar njerës, dhe u këthyen në promovim biznesi. Ti nuk shie më histori njerëzore normale në televizion, ti nuk shie më uh, pjesën e jetës përdiqme. Do pëthën, ajo që duha të temë në të gjejë është sot Cert. një i ri i cili është një i ri brilant, i cili arrin të bëj shkollë në mesme edhe pse mund të ketë një baba që nuk ka të ardhurat në dha, apo një nën që shkon dhe punon në mënyrë modeste. A ka në i shansë këj shfaqet në televizion? nuk ka. Ndërkoti mund qohë shdo loj personaji që paguan një gjob dhe shkon promovon në qëndrën e ti estetike. Në këtë këtë përshkruan është një smundje e gjitha televizionet përshirë dhe televizionin klan. Pa dyshim, po unë god. kam vën klanin me që punojnë klan. Dakor, me që ti vendosit të qëndrosh në klan. Do thot që gjë, do fëllë të ndryshoj, të reformohet un televizion? Unë do bëj përpjekjen time që kjo ti gjëtë shikohet, në të shkabër një bisetë të samë, për kjo s'ka lidhje për të bërë publik, kam bërë një bisetë. Jo, bërni bërni kjo bërni. Ka, ka interes publik, më nuk po të pysë, nuk po të në formatin e një emision një rozë. Gjej, gjej, jo ka një problem. Uh, e para ti vendos... aj sa mund të thuet, problemi është që ti vendosë të mbash një qëndrim të në emisionin të ndë ti vendosë disa piketa, nëse i vendosë, dhe besoj që ti i vendosë e jenë nga ta që i vendosë, se ka dhe që i merë emisioni para se si të shkojnë. Ja, pra ti thua, unë do bëj këtë gjënë në emisionin tim, do mbaj këtë qëndrim, do mbaj këtë linjë, do kem këtë munges, ose do zhvlefsoj këtë influenza për të bajtur këtë timen. Nëse ti arrin të, të influenzosh për te të i tëndës, për të reguluar gjithë në shumë mirë, po kjo nuk është e detyrushme, am kupton. Vajë se ku e rëndit vetën, në qëse e opinion meker, do më ndohështë që ato gjëja që ti thua në studio, të jenë dikusa. Po pra, ta influencosh. Të ndikojnë opinion publikë, po për dushë e jo, kotë jo, që jo. e. Pa tjetër, ta influencosh. Kjo do jetë para shumë ajo që unë kam... Nuk talim si banerina, do, do më ndohën... Pa dushim, pa dushim, po vetëm maksimumi mund të influencërë. Pra nuk je vendim marrës në një vendim. Natyrisht, ti vendosë disa piketa dhe të të influencosh për mes sieljes të emisionin dhe pjesën tjetër të mbetë. Pa Tani, kjo Kjo është edhe kriza e odhe paka shumë, babjo, në raport me... me, me Kjo është kriza jo, e një fëllur për një të televizionet. Kjo është për një editorialet të televizionet. Jo, nuk kam fëllur për një kam fëllur për... Dhe për strukturën programus, struktur struktur programore. Pa, po. po, pra do më për mjë, programore dhe një editorialet janë... Pra do në moment kur... Më falë, mi arretë bëjnë pytje, një pytje të bëjmë... Gjej, tani, me që do të bëshqë, po të them një gjënë, që ose ti do meresh me linjën të editorialet televizionit tëndë, i linjën drejta dhe televizionit tëndë meret me linjën tëndë editorialet. Po Sepse është të ndërsjelët. Unë kam zjedhur që me linjën tim e editorialet merem vetë. Dhe Shume. përsa ko merem vetë me linjën editorialet e misionit tim, nuk i kërkoj as kujt hyn t'i hynë linjën e tjetë editoriale. Shumë e sakt. Ka problemi është me që patë këtë përplase... Pa nuk për e kisha për faq. linjën editorialet të thashe kisha për qështjen uh, programore, programore. Programore. Por, por pra, atë e ta themun, ta themun se si lidhet me ndimim uh, uh, programacioni me linjën editorial. Momentin kur ti thua, duhet ty më shumë jetë në televizion, ta sa për e thejë pa do ty sa më shumë vërtetësi, atër unë qa bëj, unë bëj telenovela, spektakle, pjeska, dhe them gjithë shka në këtë vënd është ka që bukur, është ka që mirë, është eksteriore. Ndërkohë që të vërtetat gjelem interiore. Pra vien, nga, kështë kështë. Vien, nga një përzjedë në programacion, por nga sinema verite, Një... Nuk është, ke shumë drejt në mënyrë si si e shtronë, por nuk është ja. e këshu se nuk besoj se shkajtje sofistikuar. Shka sofistikuar. Nuk është shkajtje sofistikuar. Ja, nuk është shkajtje sofistikuar. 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 Unë besoj që është këtyrë më shumë në biznes okay. dhe është këtyrë në iloj letësie. E dyda ka një fenomen, i cilë është një fenomen që bëndohet në Shqipëri më shumë, edhe pse lindor, më po të bëshre ekspertët e televizionit, edhe shtetë e bashkurat e Amerikës e ka një loj, unë e quaj, unë Shqipëri, sepse adhe quajnë, një loj Instagramizimit televizionit. Dhe më thënë, ka një perceptim, po të vëshreti, pjesa më e madhe e programe të televizijën nuk meren me publikum, pra ti japin një program që i kushën publikut, po meren se sa lajme do nëzjerin për portale. Gjegje, nuk është thelbi i misionit me cilin televizion, nuk ka për mision të prodhoj lajme për portalet, po ka për, për nevoj, si? Ka ndëshuajnë madhe. So më shumë të me portale, edhe në rukë të sa me antena. Mirë, mirë, kjo është gjithë tjetër. Jo, po flasë da... po flas të klajmit në vetë vetë, pra ti nuk mund të njësësh, ti do njësësh për dërë një emision shumë të mirë për shikus të po, tu. Nuk mund të njësësh me idejnë që të marrë një personë të duash që lajmi do mjarë për shumë të shohësh si do jetë e gjitha. E dyta, ti nuk mund të marrë sot personaje që mund të kenë me qindra uh, ndjekës në Instagram dhe ti të kesh a priori bindjen që ndjek Dhe kjo gjë është një gjë që e vërtetuar, pra e parë me të gjitha sondajet, rezulton këshu si të Pra nuk rezulton ashtu si njerëzit mendojnë në vetë vetë. Rjetët sociale kanë lindur në pjesë më të madhe, kanë lindur në fillim si një loj, po qëj alternative në televizionit. Media, media në përgjithësive jo dhe në televizionit, kishin filtra profesional, ju e dini shumë mirë. Pa. Filtra profesional cilët në të cilët nuk kalon të do të gjdo loj njeri ju. sociale i dhanë mundësi gjdo njeriu, ju, dhe ati që nuk i kalon të do të filtrat profesional të medjas dhe televizionit në këtë rast për po të medjas, të mund të kishtë mundësin kisht e ti të shprejes. Por janë dy vija që jo gjithmonë përputhën mirë atje dhe mbjesën pjesën më të madhe janë komplet pa përputhshme. Dhurëse në Shqipëri u kryoj një perceptim që personajet që janë në Instagram, personajet që kryojnë më shumë djekës, mund të janë dhe personajet që dominojnë televizionin. Dhe qëfar ndodhë pëstaj? Këto personajet të Instagramit, që ndjenë shumë mirë në dëbote në tyre të veshjes, zhveshjes, Të, po, pa, po. të hireve të bukura, kur vjen puna për të folur, sepse televizion ishë mendim nuk është form, kur vjen puna për të folur, befas ngecen dhe kryojnë munges audience, jo audiencëve dhe dhe. Këtë drejtë, po, ka i problem që raporti më ndisë, sepse ka më shumë se kjo kjo është më interesantë se të me me të shethe nine, e cila më të e përshëndrojnë në ty mnajnë, të anëti e ke marrë vendimin të në të ashtë dhe të ajote, edhe të më me që folëm për raportë rrëtës sociale me mediat, me mediat klasike, tradicionale. Ka një rekord në vitin 2016. Donald Trump fitojë zjedin duke patru CNN në kundra, ABC në kundra, Fox në kundra, duke patru vetëm Instagram dhe Facebook. Pra, me një mesajsh të, të, të sponsorizuar fort në, në Instagram, a i kapte më shumë shikus, dhe bërë në potasho është Alexa, nuk e disa i besonë Alexa.com, tek reditja e preferencave amerikane, CNN, që është televizionin mëj matë në botë, bondë, është uh, i 8-9-11 i në bas Instagramit, Facebookut, pra si mënyrë komunikimi, pra si shtirirje mensajit. Në këtë kët krizë të vjumë të gjithë, jo, duham zdojnë. Kjo që thua ti, por është diçka tjetër, duham se këtë flasim për influence, unë po të them një gjithë tjetër, Tandaj, e, shartimi, matur, shartimi e matur, e matur sot. Shartimi televizionit me me me, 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 po, me, me sociale po, që do mos doshe po, për ndryshe... Po, po, vedem është një gjë. Mm. Shartimi televizionit me redhe sociale është një model se këthejmë dhe të këtë është një model që funksionon gjithmonë brënda fasadës. Që do thotë, Instagrami nuk është telbë, është fasadë, apo jo, se është fotografi. Nuk ka telbë. Një fotografi A, sa njëmi fjallë. Po, mi bëse, nuk, nuk janë fotografi të njëmi fjallë. Nuk janë fotografi të njëmi fjallë. Në si përgjithsi nuk ës Dhe ajo që po të themu është, ti mund të përdorësht Instagramin si fasat, pra mund tjetë ose personajin e Instagramit të tipikun, Ciar. mund të përdorësht si fasat televizionit, për të reqër vëmëndjen, për të pasur, kru, por nuk mund të përdorësht si kontent të thelbit. Pra qëfar do them me këtë para disa kosh, dhe kjo ishte një nga diskutimet, vjarë e një këngëtare që është një gotë shumë e mirë, në fakt, që kështë dalë 4 herë në prime time në televizion. Katër herë në orënën, katër herë në orënën nuk delas las kërë opozitës, as presidenti Republikës, brënda një muaj, se nuk i vjen rada, për arsuje se ka një regullësi. Kjo kështë dalë për me idenë që ti do prodosh audiencë. Në fakt, nëse ti shehë raportet audiencës, janë krecisht përmbysurë, sepse një personajë cili nuk ditë flasin, nuk ka mendim, nuk mund të bajtë 25 minuta intervjistë tuk e ty zhej se s'ke që farë bënë, moment të mbaron, ty, mbaron pyrit, kip, të përdit dhe i mbaron të minuta 7. Mbaron të minuta 7, për kjo është gjëja që po themi. Pra, përdorimi rrjedheve sociale si thelb në televizion është i dështuar, përdorimi rrjedheve sociale si dekor televiziv është sukses shumë. A, dhe po thua të kënë kamaleontizimi i, i televizionit si t'i që i rrjedhe social formë. Pa tjetër, si rrjedhe social i madhi a, cili kësons. nuk të funksionon, pra ty të prish thelbin. Thelbin televizion ka mendim dhe formë, pa dushim se këshu ka qenë televizionit, gazeta kështë e kryesisht mendim, normal, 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 normal. erdi televizionit kështë mendim dhe formë, tani kemi ardhur rrjedhe sociale që kryesisht përqendrojnë tek forma dhe kjo form e implementuar në televizion të dështon, sepse kjo është e matur me sondajet e audiencës, ato që kemi ne kaotike, shpesher, kundër njëra tjetërës, po në thelë, të gjitha bashkojnë një pikë, që personajet që nuk kanë mendim, nuk mbajnë do të pesht televizive, mbajnë dekor televiziv. është historia e famshme italiane e velinave, që vinin në rotullë gjithmonë, por që nuk ishin kur thelbi e emisionit. po, kam përstupit që... Më, sh më shumë komente ka se që ka vesh Rama, se sa që a thot dhe bërë Rama sot. Nuk është këshu ja. Si të ratë, jo? Usë jam dakon. Nuk ja, e dakon Jo, nuk është këmë e rëndësishme, por... Po ta shovësh, një palë po ture, një palë këpuc, të leta, e në rrëdhe sociale, ma e më shumë klikime se një mendim. Po, në rrëdhe sociale, sepse ka një problem, që rrëdhe ja, sociale përdoren nga mosha 15 dheri 35 vjeç kërësisht. E ka në ty pjesën më aktive. Po nuk është kjo pjesën më aktive. Po nuk është kjo pjesën më aktive në shëqëri e para. Dhe dyta, pjesa ma aktive në shëgjëri është 35-55, që është më... Për nga njeri që vendosë të do t'i shërdat me Superman, që të për i adoreshenë. Sepsa i mendon që ka boshlëk në atë pikë dhe mundohet ty në atë pikë, po televizioni nuk i shërben vetëm një fashe. Do të rëkoj që shpërung gjatë nga njeri, sepse... Televizioni nuk i shërben vedem një fashë, dhe e dyta, ka një gjë e cilë ashtë e ditur dhe sak dhe kete Umberto Eco. Ky breziri i cilin fillim e fillon njetën krysish në përrjetet sociale, po themo se në një botë më indiferente ndaj filozofisë, politikës, arsyës, në momentin që ka përcen dhe hynë në jetë, filon këthehet dhe i njënë më shumë babajt se sa vlajt vogël. Pra filon të transformon... Në tërkoj ka bërë të tre palë votime. Dhe akord, dhe akord, tani qdo gjë nuk përthehet në votime. Se po tjetë për votime... Po më interesin e politikës... Po më interesin politikës prasim... më farem, jo, nuk nuk për politikës më në farem Po më flasë për interesin publik. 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 Po më flasë për interesin publik shkon bëhet, shkon bëndë si njeri eh, që i lutët apo qanë që i vjen keqë për tjetërin. Kjo është histori që s'ka lidhje me televizionin. Dakor, të bëj një pyte tjetër që më nuk e di, s'jam aqë i zotër për të bërë pyte që të të bëndë e publiko, në fakt, sepse se, se, nuk e kam aktiv facebook Facebooku në këtë moment, e, të mungon fakti që bën njërës të flasin në studio që në jërë nuk janë gjithmonë në nivelin të në të në të në të të në në, më më në jë, të në po, të ti do t'i digjosh se do bësh emisionin këtë. në kriz ke një konflikt, me konflikt me studion? Më shpesh. Të krijon konflikt me studion, nuk të krijon lodhje. si po është ky është përballon psikologjikisht. forcimi dhe konsumi psikologjik më i vështirë që në emision. Jo vetëm për njerëz që flasin ndoshta në nivelin po quhet formativit të formimit që ke, por dhe njerëz që kanë shumë pak informacion. Do të thonë që llon që ti në studio me një informacion shumë të avancuar se të ftuarit e tu A. dhe ti duhet ta kafshosh gjuhën që të mos prishësh emisionin, kuptimin që mos marrë shti protagonizm. Kryon në efekt ansore, kjo kapsimi i shpesht i gjuhës, me karim në po, kosë? Po kjo është një, kjo është, pasaj këtu ti A duhet të regojë së profesionistit. Si kurse zhej, për i rëzvërtezë, për të qeni sinqertë, më kryon dhe loj tematika, për shumë ka tema ku diskutohet për qështje e, historike, po them për qështje libra, që ti ndje shumë më mirë, po ti e deduruar të flasështë dhe për kronikë të zezë në studi, gjë cila nuk në mua asë një loj, asë emocioni, asë kuriziteti. Po ti e dëdruar t'a bërë, sepse i takon publikut. E cënë shumë ato tema. E cënë shumë dhe i takon publikut, përse që ta. E vërtetës. Uh, Ate, me që je iftuar dhe nuk je moderator në këtë intervjës, si që, që zotit, abe, e du të bëja disa pytje që rritën direkt me politiket. A ti uh, e që, po themi, në vjesën që vjen, mund të kemi uh, zjedet pare koshma? nuk besoj se mund të kemi zgjedhjet parakoshme për një arsye edhe sepse besoj që opozita nuk është ende e përgatitur për për zgjedhjet parakoshme dhe mendoj nuk i bën mirë. Në gjykimin tim duhet të vazhdojë një betejë shumë të fortë, mm. po të vazhdoj vazhdojë betejë të fortë, jo betejë me pushime verore. Do të thonë betejë që të jetë permanente në një rrugë e cila ka vetëm një zgjidhje, vetëm duke konsumuar deri në fund këtë qeverisje, të jetë e përgatitur për zgjedhjet e jashtme. Gjysmë konsumi mund të japë një shans kësaj majorancë që të rimarë diçka. Që ju po, mendoj që zjedhe para koshme nuk janë zgjidhje. Nuk janë zgjidhje. Po, për shumë, zgjidhje lokale së bashku me zgjidhje politikë, jo, asë ato nësja. Pa të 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 Kjo më pas e mund t'intereson dhe më shumë Ramës e sa opozitës. Po, po të shonë nga anaj Ramës? Sepse i fiton dhe prapë. Sepse ka mundësi ta kete në detë komplet uh, opozitën, ka mundësi që një gjë që dy vjetë më vonë do jetë më rënuar, ta kapi gjusëm të rënuar, po themi ose më pak të rënuar, Në i kalkulim, me gjitha dhe Shqipëri nuk ka politikanë po i quaj kaqë progrativ që të futën. Zagonisht të gjithë ndjekin regullin dhe rinë fund. Uh, një pyte tjetër, praktikisht, uh, ti me ndonë që kjo opozit, kjo partit e mongardik, në këtë rast, uh, nuk ari do të kryoj një pacje bërnda vetës, pra nuk ari do të kryoj atë unitet bërnda faktorve të përqarë që kjoj Berisha në 2005, është e nevojshme kjo? Apo është e Unë me dhe është shumë e nevojshme, dyshoj se mund të kryoj më. E dyta, 2005 ishë një rast shumë specifik dhe ju e dini shumë mirë, Berisha rriti të frymzoj i duarve të pastra e cila u kryua si, uh, si një shpres në përgjithsi në, në, në elektoratin shqiptar, dhe erdi, erdi me frym, unë mendoj një gjë dhe përsho po që është një tendencë europiane, e përreshme, nuk fitohen më zgjedi me kalkulime nga opozita, flasë se mazhoranca ka mjetet tjera për që mund të fitohi, për. opozita duhet fitohi me frym dhe me inspirim. Në, në Greqi, Cipra si fitohi mbi dy partit tradicionale me histori 20 vjeqare në, në Greqi, që kishin gjitha mjetet e nevojshme i shkërmoqi, Cinque Stelle në Itali ka shpartaluar partit tradicionale në Itali me mundësi dhe mjetet të jashtë zakonshme. Si që bërën dhe Macronin Fransë, së kudesë. Macronin Fransë doli krecisht jashtë partive. Macronin doli në shkartë dhe pagituar. partitë të cilat e bajnë Fransën prej 70 vjetës, do më të nishim Cjav. parti tradicionaliste, pra kërkohet një loj inspirimi. Që që opozita nuk mund të shkoj me kalkulim në gjukimin tim, po duhet të shkoj me frymzim. Tani, një brënda këti frumëzimi, paqëtimi i brëndëshëm është i por unë mendoj më shumë zë paqëtimi i brëndëshëm është hapja dhe përfshirja e figurat të rëndësishme. Qëfar ndodhë? ku unë jam dakord që euh, basha bëri një gabim në largimin e shumë prefigurat tradicionalet për dësë. Por pa dyshim që kuj gabim do kështë qenë fare minorë në që fësej do kështë ditur të zëvëndson me njerës më të zotë se sa ata vetë për të përtecur për para. Pra, ajo që basha mund bënde në vidin 2013, kërë a i, traj, a i një grup parlamentar të ngritur nga Berisha, pa Berisha, sepse Berisha dhe doreqen, dhë ishte të kryon të një parti të tijen me njerës të tij, të cilët do ishin kom, e, konkurus me parartësit. Unë mendoj që në krijimin e një grupi të ri të ndryshën parlamentar, Basha ka Kaj. dështuar. Figurat që Basha ka zjerë sot janë paka shumë të njëtë figurat që kanë qenë partijin demokratike e prej 15-20 vjetësh. Pra nuk është se ka silë, ndërkoj që Berisha soli frumëzim dhe njërës të ri në vitin 2005. Ok, uh, të hidhim në, do doja për pasit të hidhim një ka analiz uh, situatës në partijin socialiste, uh, beson ke një, ose ke informacion, në që, që se mund të afuas, e mund të kese se afuas, kështë probleme, Kjo është problemi të gjithë dhe në fakt. Ka një afrim më disë blushit dhe ramës? Këtë se di. se di. Se di. Dhe nuk e besoj. Nuk e besoj. Dhe më thënë, praktikisht, kur blushit shkon dhe takon ramën kërë ministri, është kërë një rast që kam pi kafe, e, apo nuk, një kafe nuk do të thotë asë. Nuk e besoj, e para njerë për hirë të detyres edhe të punës që ke, janë dy gjëra, e para unë nuk shoh që blushit të mund të përdor median për të... Nuk thashtë. Jo, për inadhe të ti personali, që gjithë e para, dhe dyta, në pun të i dedurur të punosh me gjithë aktorët që të lidhë puna. Jam shumë i sigur që ju ullë në studio njërës që ndosht ta një dhe e përdiqme nuk do ullë shqit kur, dhe mund mos e jo një epsë një të kur, jeni ullë, pa dhe që qëllon, pra është një gjë normale, ti në punë mund të shkosh për të bërë dhe Dhe në fakt, personi i zhuar... Adon, ti sa po thej që blushit edhe tani nuk e honeps do të Nuk e dikte që, mund të thasun e blushit. Pravim, Por po stampu... them që jo, po them që njeriu <gjell> ulet me këdo. Nuk Qar. mund të interpretosh raportet personale. Në zyrë, në zyrë, në zyrë e kryeministrit. Por pur punën në, në zyrë zyr, zyr, zyr ulesh. Ose në zyrë me koputje rozë. Nuk e di fare kush ulur se se dikte pak. Se që njerë vasi e ke zyrë Ramës? Në zyrë Ramës zyr, jo s'kam qenë. Nuk e qenë. Oke. Okay. Ta, do po thënë, jo dhe... një minutë, kam qenë 2013 me Bruno Vesper në një takim. A. Po se di më. Po për te kësa nuk e qenë asnjëherë. Se ka dy zyra, ka një zyrë, një zyrë gëzimit që është me koputje me ngjyra është edhe një tjetër që është ajo oficiale, do të mundë zyrtare, për në thash, sepse bajë që si ku shkonë, po shkonë këja tjetëra, më abet është tjetër, po në ditë e kjo zyrtare, e mund tjetër dhe për punë, thjesht për këtë të përpunë, nuk e, nuk i e për në Pra, do të thënë, <coughs> me ndo që ka një... Ska në ne nevojë dhe, dhe për të nëzyrë, se ramën në e kam takuar kuar në kafe, sa er jo e rëkurë Nuk ka nësi, nuk o flasë për jetë të dy, për flasë për blushin. Nuk e di, se kam i dem. Blushin një. si politikan, jo si gazetar. Nuk... Si ish politikan, si detori të opqelo, dhe si mund, si ndoshta si një politikan që... nuk kam i denë, se di. Më pyte për i gjithë, se di. Dhe si mikë të një të ngush, pa dhe të pyta. Se kam i denë, fare. Pas më të djerë në i gjëmë, mës... Më s'kam i denë, fare, s'kam folë më të gjëra, s'ka që mund më folë. Tisë me blushën të pishë i kave, të pishë i kave, mos bje ramë, mos bje ramë a fajrë të tansë për kërë Ska që lua si Jo për ramë, për kërë minisë. Asë njerë s'ka që lua si s'kam dojnë më bete politike, s'fundë, s'fundë mi flasë. Dekord, ka dujmë kje, lumë si jo, zhje mirë ka. Kush? Ja më më e pas shumë tema tja e për të folë, më të më të rëndë, më një përgjësi, kur ulem nuk është se mbje rada shumë për të folë për politikë ose për punë dhe për kam bërë biseda shumë interesante për Iranin, për Korene e Veriut, për probleme edhe librës fundmi, po s'ka lidhe nuk ka rëndë. Uthtimesh? Utimë është jo shumë. Jo shumë. Ok. Ta e për të folur me jemi në moment e fundë intervjusës. Me për të folur për situatën më përna partisariste. Uh, Ti e gjukon që ka një mundësi qarje, për shumë, existon një grup të vjetrish, ose më klasikës, Shuruqi, Jafa, të cilët ka një rezistencë specifike në dajerin Indjes, ose grupit nuk kam, të... Nuk e kam fare këtë informacion, seke. dhe personalisht nuk e besoj. Nuk e asë informacion që për shumë, dhe, ka patur, si thush, ka një luft të brëndshme kundër ministrë aktual në shumë, luftë brëndshme Fatmir Gjavë. Luft të brëndshme në parë në gjdo parti shqiptare është e përdiqme, të gjithë janë kundër një tjetër, kryojnë alianësat përkoshme, simpatirat përkoshme, grupohen për të luftuar njërën të në të tjetërin, kjo është pjesë e 28 vjetë e politikës Gjera. shqiptare, kur flasin për projekte është gjithë tjetër, kur flasin për... Ti me do të që Rama do të ambaj në rjeshtë këtë parti gjithëpon? Përsa do jetë kërëtari saj, përsa ko do jetë kërëministrë, përsa ko do fitoj. Përsa ko do fitoj, po. Përsa ko do fitoj. Pra, du më thënë, këto, po themi, zbritjet në, në popull, logaritë dhe një tjë, tjë, tjë. mund të jetë një interpretushme si një sprov e e zedhë para koshme që a i ndosha i ka interesi së jo, dhe ti nuk fillim, nuk apo është thjesht një tentativ për të kapur për opinionin publikës si me ndonë, për par pikat e dopta. Nuk, nuk e di këtë së si e ka mendoj e i, unë në analizën time mendoj që a i ka gjedhur një këndvështrim të ri për të dreguar interesant publikut. Në momentin që ti nuk kemë projekte, nuk i ofron do të më në i gjithë madha dhe është qarë mbedhe të futesht e populizmi, që është karta më interesante për të zëvëndësuar problematikën tjetër. Pra në momenti që ti s'ken investimet më dha gjëra, shkon dhe i e popullit kokën e zyrtarit të mesëm, të cilin me cilin e i përbalet për ditë, se i nuk përbalet me ministrin, e përbalet me drejtor në hipotekës atë të, të registrimit, i vë aty përbal tyre për të kryuar një ndjenjë populiste dhe për dhe një kartë të A do të japë rezultat? Nuk e di, po unë e shosit tilë, personalisht. Adhe, dy përgjët e fundit, do të bëjmë përgjët tjetër. Adhe, si do tjetë e ardhëmja e emision të opinion, si do tjetë, po themi, mardhënja bërënda televizion të klanë. Pra, do ketë gjithmonë e më shumë politik, gjithmonë e më shumë format të e politikë e televizion. Nuk i kam përfunduar e këto si që është ja, në gush do më në përfunduar vetëm që do që nuk Që do që në rojbiles, asë gjë nuk kam diskutuar konkrete për te ides, desë, do më Dhe iki apo të ri, kjo ka qëmë biseda. Nuk kam hyrë nësë një gjë konkrete, i kam lënë për më mbrapa. Pra keme ndosë një dorisht, shabja. Tani, po në qëse më mbrapa, kushtet që ti kërkom për të përqëndruar, para biseda, apo kjo nuk ndushon më gjë. Apo ti mendoj më, që do kesh harmonizim. Nuk ndushon më gjë, naturisht. Unë nuk kam folur për gjëra konkrete, Po besoj si ka qenë këj problemi. Sepse ke pas, pas konceptuale, pra qështë e qështë po e qështë e qështë e qështë e qështë e konkrete në kuptimin për diskutuar, sepse emision im s'ka pasur kur probleme pa. reale në televizionin klan. Dhe si tjilë du kam hyrë në detaje konkrete. Ka qenë ideja që a të prish pun të lërgohem, mm -hmm. apo nuk të prish pun, po një raport, një biset mes 2 mish në ratë parë dhe 2 njerëzë që kam punuar 20 vjetë. Pra nëse unë bashkoj me një projekt tjetër, për interesa, po e quaj të gazdaris, më pëlqen, atë kryo e përskjoj problem, ka që e që në biseda. Ok. Adhe, pyte fundi kjo, që të më thënë, ka një Ka një trend që ti po e mbronë, dhe unë me thënë drejten, pavesisht të tjereve kam qënë në mbështetit të atyre gjeve që ti ke thënë dhe ke artikuluar, dhe kam reflektu dhe kam shkujtë, si që unë i kam gjyra kështë se ato... Po, dhe kanë qënë shumë interesantë. Sa hanet paka pak. Tani, Këtë, këtë luftë të midis pjeshkave, bukoroshëve, si përfajsore, si tjetë që të dhe midis, dhe, pamjes, midis dhe refleksionit, dhe. dhe probleme socialit, plakve. Ti e di shumë mirë që më kur kërë vinë regjimet, paradhome regjimeve në gjithë bodhën, janë, një tali, rizorë nuk mëni do të tjetë përse telefona me, te, a, filmat të telefonave të bardhë, kone fashismit. A ajo, a jo, a dashnorit, dashnorit, gruja, buri, e kapi se kapi e telenovelat në gjithë bodën sot, që mbushin bas ditet e gjithë shqiptarëve është ajo a ajo është e mirë, pa ajo hyri për dashurri e parë, nuk arrojë e tretë a shmejnë mjë se dyre. janë fenomen botrora, jo vetëm shqiptarë. në gjithë bodën, nuk po them që, nuk po them që. Me gjitha të, pëse, pra ashtu që në botë nuk ka regjimë. Jo, dhe po janë regjim, fenomen botrore, të ndajnë fenomenet botrore nga për balet të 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 Sasa, apostallemi emision në format të realistë, kjo si të shkojnë në televizionin Klan, dhe, dhe si dhe dhe si, dhe mendojnë, dhe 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 si të shkojnë në televizionin të përgjithshëm. Nuk e disi mund të shkojnë në televizionin Klan dhe se disi mund të shkojnë në televizionin të përgjithshëm. Skam si se mos e di sa ti, skam si e di se. Ai timi salloni është dy më të rëndësishme, mos ai foni tonë fare, nuk merrem me këtë çështje. unë kam gritur një problem në programacionin pra ka thënë dje Dhe kam bërë në princip po them, nuk kam thënë që do kam gritur, një ide e cila vlen vlen në përgjithsi, mendoj që më shumë se sa kjo ky, ky, argumentim që bërni që mund të qëndrojë, është presion i paras, ta të kam tërë është një presion i marketingu të televizion, që kërkon të blej dhe shfaqen të televizive, pra në qofë se ne dje, ti merë shë duhet lodhësh një drejtu se misione gjatë për të gjetur një person, një histori suksesi, një gjë për të afudur studio, sot gjendikë që shetë kremra dhe shetë atë si një histori të bukur dhe ndërko merë dhe një pagest mirë. Pra, gjithmonë fëdurojtë. Ky është të gjithë emisionet, bërë e polë, përso këmë dhe gjime qit... këtu, po, po da përshë këtë kejnë të aksharojtë. Po, pra ti, ty, Ose ajo që po të mundë, ajo që po mundë, ajo që po të mundë, po thyet një regull botëror që funksionon okay. bëj bazën e historisë suksesës dhe të veçantës të televizion, dhe është kërë një histori marketingu. Kjo gjë, a do vazhdoj, a do vazhdoj, me ndoj që nuk do vazhdoj. Nuk do vazhdoj, sepse kjo është, këtë duhet këtë një ndërhyrë edhe të amës në ratë parë. Përsa i përket programacionet dhe se madhe midis formës dhe mendimit që folëm... Pa një kalëm, për te klanë, në gjithë medjet që përta. Për flasin, në gjithë medjet që kjo është fenomeni për gjithë. Gjozë flasim për raportin midis mendimit dhe formës, këte nuk ditë temë se të zhvillimet në, në, në janë shumë të shpejta dhe shumë të, të teknologike dhe përmbysin situata. E dyta vetë evoluimi brënda mediave që ditë. Për shëmbull, unë para disa ditë është të atjepje një intervjistimin në vidit 2004 me Liri Belishovën, e cilë androjetë. Oh. Intervista ishte para 14 viteve dhe para se ta transmitoja, kërkova ta shihja. E pash, intervistën dhe kisha një dyzim tjerë zakonshëm. E para, ritmi intervistës nuk isha s'një lidhje me ritmin e sotëm. Sepse emisionet që ju bërë një sotë, pa e shumë rritmike se emisionet që keni bërë të të 20 vjetë për parmënd nga dalëshëm. E dyta, emision ishe shumë imbushur me detaje që lidhëshin me vitet në sepse ishim vedhëm 14 vjetë nga vitet në mm. Sot jemi 28 vjetë nga këto vite, pra detajet kam filluar të të shkryen dhe ngelen vetëm gjërat e mëdha, pra është si puna e, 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 e aizbergut. Mbedem pak shenja. Dhe ti kur i shet gjitha këto ngelen... Nuk, nuk e shkurtove do nuk e prej do të... Pra që, jo, nuk e prej ka fare, dhe ndosë të ja, për respekt të zonjës dhe të gjestit që ajo ja ka pasur në historinë e Shqipëris, por naturisht me kosto për audiencen. Pra në këta aspekt ti merë një vendim që është vendim editorial, pra vendosë ta transmitosh për të respektuar një, një histori, një jetë njërzore, një grua e cila ka qenë ndoshta nga të paktat që ka kërkuar falje shumë, për shkuarën komuniste dhe për treguar ju, një dramë serioze. Si? Dhe Bedris Paju ka qenë shumë interesant. Dhe Bedris Paju ka pa qenë i pari. A i që i pari që nuk e ka do të keme edhe elektronika dhe sa i gushpejt. Po, sepse i bishmë vidin i më qenë në thështat. Dhe i që ne e nartë Ka qenë ka një ribër fantastisë. I e zakonëshëm. Bedris Paju revizionon oh. Bedris uh, Paju. Dhe në këtë aspekt ti merë një vendim mbi uh, audiencen, pra ngrish mbi audiencen për dërtuar. E dyda ka problemet tjera që vinë prap me tema thilpsore që duke cikur Shqipërin nuk ka interes, por që mua po më rezultone kundër, apo thajem kotë, unë kam bërë këtë vit tre emisione për Koren e Veriut dhe jam i siur që dhe ju keni bërë. No për Korene Veriu dhe për... Tresarita do se... ta bë, ta të Tani ta mund të vëtali që të resatë, të kimi si nga porë. Êshtë interesant sërja ti. Pra, i kam bërë këto emisione për të pasur, për të parë, naturisht që në raport me një krim që ndodhë Shqipëri kanë më pak, por ndikojnë të një pjesët të saktuar e... e, e Kjo shë e momenti shërbimit publik që bërë të rinjërë privat. E nuk është e vërtet që nuk shihen, Nuk është e mm -hmm. vërtet, kjo është një miti për gjithë që njerëzit tonë, që ka shqiptarët, duham vetëm këshu shqiptarët, unë jo, nuk është e vërtet. Shojnë gjitha lojët e emisionet, unë kam vërre një gjë këtë vit, thash me gjithë defektet që ne kemi në matin audiencës për arsujet të kontradiktave që kanë matësit zyrtarë sa janë 2 a 3, ka një gjë që përputhet një gjë, njerëzit nuk është që nuk i shojnë gjërat thelpsore. Dhe për thënë, të pak të emisionin tim, emisionet e që kanë pasur perceptimin që shien më shumë, nuk shien më shumë se emisionet thelpsore. Ok, atëre, eh, polem të suspansë me disë luftës eh, të gjërave thëllëpsore me ato eh, më pak thëllëpsore dhe më të jashme. U më ndojë që, për fatë të keqë edhe në Shqipëri, në ndryshen, e me ndojë në nga ty, që kjo luftë është tashme e fituar nga kjo nga formalje, nga jashme. Mundet, Munde, mundet, mundet dhe një botën kjo. është e fituar, është e fituar. Me gjitha të zhej, jam sigur që ti dhe ti do vazhdoj e të bëjë luft dherin fund bëjë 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 ka ndodhur historinë e njërzimit që pakicat, në batë njësa vite shka në dhe shumicat. Por ama kjo, kanë vuajtur, kanë vuajtur qizmen e shumicës. Kjo kanë ndodhur, kjo kanë ndodhur në pjesën më të madhe të revolucionet, edhe ti e di shumit. Pra, ne ndë njerë, dhe të gjenjëm dhe vetën, ose të tamajnë vetën me të mirë, themi që jemi një pakic të ne se mund të sëndrojme një shumë si luminusë. Jo, unë nuk do dohe sepse kam vërrejnë një dhe kjo ishtë A? ajo që folim për Trumpin që parë se nuk dhe ashtë uh, përgjie. Ka një uh, delirët përgjithë shumë në një pjesë të madhët medjave shqiptare që mendojnë që janë gazetarët apo më medjat që përcaktojnë agendat politike, që ulin ja. dhe ngreni person. E para, rastit Trumpit është tipiku, gjërat agendat përcaktojnë nga trazimi i përgjithshëm i, i shoqeris dhe një media mund të shty pak për para, pak mbraba, po asë njerë nuk mund tjetë vetëm ajo që e vënë levizje. Që që është një lojt deliri që e nuk e dipë nga kanisur kjo, kjo gjërë, Shqipërish më i se ku në botë, Shumica nuk shojnë misionin dhe punën e tyre, po fillojnë edhe delirojnë për gjëra shumë të ndaja. Në përdo, pumë të mbarë, të më të thënë, ti, si thosh, i mbajte, mbajte jo pak njerës në suspans, du më besoj që i në interes të gzuan, matë kjo, për është Disa u gëzuan, se... si që ishtë, të klanë, u gëzuan disa. Shua? <laughs> Fëlluan <laughs> të gëzuan, por nuk i të dorim njerë. Oke, okay, fajnderit, Fërziu, shikohem, në bas pak kemi një ndërkallje dhe do të kemi panelin pasanës. Rikëthejmë me pra përsejnë në 360 gradë, kjo është situash paneli 2, është pjesa 2 të emisionit, sa po përcovëm kolegun Fevziu, normalisht ne edhim tani më që situatët, pak të ka një sensibilitet madhë dhe nga dërkomtarët, së të mos nuk po përtype dot deklarata e e përfajsusit të CDUs, pa Gjerman dhe të parlamentit Bundestagu Gjerman, në lidhje me politikës shqiptare, të fani dhe stuhia e këtyre dekteradeve është në, në, në kulmin e vetë, pra që sepse të cilësosh ishë për njështë e brëndshëm si peshë këtë math, pra duke ndjekur metaforën e ambasatorit Amerikanë lunga njëra anë, dhe të cilësosh dhe uh, si të të mëzdosh me lërgimin e ministra aktuar të brëndshëm, është një goditje, po themi, uh, verore, Gjermane një kësisht, Gjermane bënë operacionën dhe në dimërë dhe në verë, kërështë një humor, pra të cilën kërë ministri do të gjenjë një formë a në mënyrë se tjetë ta asimilojë. Me gjithë atë duke qënë se është emisioni fundit, duke qënë se uh, po themi të doja të përqëndroja sa më shumë tema në një të vetme, ka do dhe një tjetër, ka do dhe një tjetër, jo më darkë se dje, kemi parë dhe sot ka prapë dhe nesë do këtë përësëri prapë uh, manifestim të aktorëve të cilët janë shumë të shqetsuar për teatrin i cili është të rezikës, në ka dalë një vendim ku uh, do na flasin të interesuar për këtë gjë, për të shkatruar të adhe. Nga anë atjeder, kemi një denoncim që vjen nga një televizion mik, po që në fakt më sensibilizoi e, një miku im që e përshëndes, mi më mëzoj duka, agro duka e cili më thotë që situata në durës është katastrofale përse për se e përket qështës ambientale. Përndaj dhe emisione kam quatur këtë pjesë, emisione kam quatur të atë në rezik e, turizmi në pislik, sepse durësi, duham, duham, është palca e e palca e turizmit shqiptar, sot dhe për shumë vitet tjera. Nga ati dhe për të foljur për rezikun e të adit, rikëthejt në këtë studio bujarë asë si jemi më broma bujarë, e mm. si e madhe që të kam studio, kam tu uh, Zotin Kastrio Qipi, më broma Zodin Qipi, Mbroma. i cili është dhe një uh, antarët më vital të alianësës për mbrojtjën e të adit, dhe Aurel Kalaja, i cili ka bërë të dyja betejat, i bërë dhe betejat amitale, ka bërë dhe betejat për të adit, dhe uh, rikëthejt dhe në këtë studio, më broma. Falim për ftesë. Ate, unë do dojë, nuk e di në qëfë se regjia e ka gati, do dojë një në ratë partë të shikoja dhe të shikonim bashkë atë video. Unë falenderoj eh, televizionin Top Channel për autorizimi që na e për të dhëm këtë, eh, këtë video. Do dojë të shikonim këtë video ku shikohet se sa gjëndje e rënd është pikish shumë afra aty ku turistët mendojnë të bëjnë grehinën e turizmi tyre. Situata e plerave, situata e një landfield i cili është natyr, në atyrë, në qelë të hapur, dhe ku derat, dosat, për jo në kuptimin e, letrar të fjales, për kuptimin e, konkret të fjales, dhe që qenë bën kërdin shumë pak metra larkë, ose nësa qita metra larkë, vëndit kune, lar, ku ne të qëjë për të larë, ku shqemi, ku duan bëjnë turizm, dhe ku reziku pra i smundeve është, me të vërtet i smundeve dhe i qësa themi tjetër, është me të vërtet shumë i larë. Ta shumë i të video dhe kërë një studio. Dhe këthejmë e në 360 gradë, pa këto ishin pamjet, në që e vutret të eksekuenca fundit, pa njësi luma, po se si një përrua me një gjyrë të erët, a i shkon dhe dhe në I shkaj dhe detë e merë këtë, i slëk e pastrone, e shpërndan, dreko që ajo shkon, shkon, tymi, tjegja, aroma, qenë, dosat, i patë, plerat, kjo është katastrofë për jetë të të themit, dhe më thënë, Me jatë e, shiko, ka një problem tjeder, sepse kemi folu dhe me, dhe me mjek, që deti shumë i mirë, ta e pastrona, ta. Ta e me kujdes, ku shikoni që vjen njol, një njollë, në shu i largoni, po, po nuk pat një njollë madhe që ju të turret, launi se deti e pastrona, disinfekton, këshu thonë. Zoj duka, që pa ndodhë? Ke qënë mm. deputet në Durës. Po, kam qënë deputet, kam qënë dhe prefekt një farë Ke qënë prefekt, je kërëtaj partisë ambientalistë agrarë, qa Mund të mund të fillon nga kjo kë... fundit. Unë jam sensibilizu faktikisht nga banorët e zonës, ku mm -hmm. në mjetë redet socialet, telefonit e tjera, shpesh më bënë një ftesë që të bëhet sensitiv të problem. Edhe ne me datë... Mua më nga pes... smuat, më ke marrë shumë në telefon, no. më ke të shumë mesaje, zhej të ludhëm në abja pësirë për këtë dhe unë e bëra. Falon dhe top qëtë në pra të video, do mëmë për mundëqonë më dhe grupin tonë. Me pesti muem gjithë që mm -hmm. ditë mjedisit, ne zhjodhën protestoni së bashkë me banorët e zonës, Pikrish për këte, si që ju e, e theksu dhe e thatë në një katastrofi këllu mm. e cila sjetë që si pasoj, jo vëdëm ato, më thënë, në më e plashit, sepse në ta e exagjerimi që këpo të themi, e, plashit se plashit nga nga kundrët e dursit, pra është Në e sabë të ndurës. Plashë e Porto Romano. Kushe kërë Porto Romano. A do pjesëlej që që dërën atjen dhe jetë, nështas nuk besoj se mund të vindere e këtu, po gjithës si për banorët e zonës. A da që për plashë në Porto Romano, po e ka? Porto Romano nuk ka, nuk ka zonë plashë. Nuk pra ka, e ka zonë plashë. Nga këto tankrat naftës, nga këto naftës. Gjithës si ka dhe atje njërës që i bënë plashë, Por nuk është vetëm kjo por edhe për banorët e zonës, edhe për njëzit që banorët e tuja afer, po edhe për durësin vetë, kjo pra qëtë shumë rezik, sepse është shumë afer durësit, të rrëth 4 km, 5 km nga, nga qëndra durësit. A tuja afer është një universitet, vile, universiteti i durësit, Aleksandre Mojësiu, që tili, në thënë, ka, nuk e di, sa student, po besoj janë me qindra student, në është mira, që jetojnë një të tuja jo dhe me aromen, po edhe me ato dhe me thënë pasojat negative edhe së që mund të transmitohet nga këtë pislik ka Paj, më Elisa fër... që madhë. E njësa që në fjëdhim e thanë që nuk është puna se si kjo është bo, si të thua politike. E them të të sepse shofë dhe në i reagim e, që mundohen të shfajsohen me atë që i pse flet të shqyti, po po vizje e vendore, po në fund fundit ju këtë pun keni, unë po të them sinqerisht, nuk e di se sa mund të bindi kjo që thëmë unë, Halë e më shmëjë madhë se sa sesa, një antarë i opozitës dhe politikan, një politikanë, pas një qytetarë i dërgjë qytetarë i Shqipërisë. Adhe fundë fundit, nëse ne sensibilizojmë këte edhe bëjmë më të madhe përtaqurë dhe zgjithës problemit, duhet pa tjetë dhe që nështë mund të marim pjesë edhe njërës cilët në politikë mund të jenë opozitë, pa mund të jenë edhe opozitë dërgjënëm. Kjo ja, s'ka lidhe, kjo s'ka lidhe se i infekcioni si... dhe dodja është për gjithë, do për për gjithë, gjithë ska... Ne do përshkallëzojmë si protest, ne e, jemi në, në biseda, bile edhe me shushenjë civile, me zonën o lonë që është përbalë, me Sazan Gujë, në tjerë, në është ta duhet bisedem edhe partinë demokratike që e, kemi edhe mas... Ma, po dhe partinë sërri, se përse në Edhe element, po s'mëra vonë, As, edhe ta, tjer, tjer, ma, ma, majt, Parti, dhe me në të tjerë, cilët mund tjerë... Apse ndani këtë gjëja, të majtë, të majtë, të majtë, të majtë, të majtë, të mundon që të mos ndaj. A ka ambientalisë shumë mirë, ka njësë me shumë sensibilitet. Po mundon të mos ndaj. Do të them që gjithë njerëzit që janë të ndjeshëm, të mundohemi që të shëmë në zinë e problemit dhe ditë në prente, nërë një mëllet në kemi lënë prapë një protest tjetër. Për të atëshu problemin drejtë zgjidhës, nuk është problemi këtu i pësës dhe këtyre që janë pushtet, sepse du të shtoj dhe gjë tjetër, këj nuk është problem që i lindisot, Durrës ka shumë vite, nuk ditë them egzaksisht, që hidhen beturinit atje, edhe nuk bët as një trajtimi, ju thatë landfill, po besfis e landfill ka disa kushte që mund të qodi tjilë, kushtë atje është vëtëm pëthjesht një vënd i grumullin të plerave në mënyrë kaotike. Dhe duka mi pëtje, si ka mundësi që e, kjo, kjo gjëhet meshme, që pam, dhe i da prapë, pra, njo për të larguar të rrisë, se nuk kemi, është, nuk kemi, dohën, nuk e duan në tjë. Si ka mundësi që ka shumë vite aty? Ka shumë vite, ja, e ta më repetit, duhe, ka shumë vite aty dhe e, tani, kushton shumë lek që të korrigjohet, apo është tipike vëndet të varfra, apo është munges vëmëndi për ta përgjët. Atëherë, unë dhe thëhet të dyja, radhë parë nuk shqyri si prioritet, edhe dyta kushton. Nuk shqyri si prioritet, se se... Sa mund të kushton, është e jo, pa përbalushme për përgjët? Shumët më, përpujen, më, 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 the, shumë më dha. Po, po, Jo, po të avaroj, Po, të ambaros, ka problem. Dhe të them këte, e keqja e këtyre që kë vinë, dhe më thënë në krye, gjithmonë, pushtetë vendorë, edhe kjo edhe në bashkëveprim me pushtetë gjendorë, është që sa po vinë, unë e kom thënë dhe hertjera, sa po vinë në pushtetë, me ndojnë për, për zjedhe arshme. Rama shumë se si bërë ndaj këtyre gjëve, Bënë për shëmbullë 80. Ka rëgjur shumë lek për qëndat e qytetet. Për ato që janë të dukshme. Ta një këto pëse ja, që a përbërë. Ta për thëmë, ato janë infrastrukturët pa dukshme. Për shumë problemet e përmbytje. Për ti do bësh, do rëgjur shumë lek për infrastrukturën, për, për të arrujt qytetin, për të rritin kullus, e cila nuk, nuk bjenë sy kjo. Apo do të rëgjur shumë lek atje, e cila si pa, dhe kjo nuk bjenë sy. Kur vjenë shiu dhe nuk përmbytën, që a Thonë, nuk e dina. Harrojnë, far... harrojnë, harrojnë, shofin ato... Ma pas ka detë kjo, kjo minisa të erë. Faktik kjo minisa të erë. Faktik shuar se e kanë pasi prioritetet këta edhe a... nuk kanë pak të tjeret. Plus e të kërkojnë shumë shpenzime. Faktik ishë kjo nuk shpreda qytetrim, sepse qytetrimet e lashta, shumë ju bile, ju jeni dzuar, më. Mor, filon, qytetën, filon, dhona, me i lezuar se orë, gjithmonë kër fillonin ndërtimin e qytetër, fillonin të kishme këta, uh, me kulemin, me, me, me ujselsat, me, me, me pastimin, pas taj fillonin ndërtojnë qytetin, kurse ne bëjmë të kundërëtën. Ajo që thuti, makjajji, pamje e bugre, disa palatëve, Uh, është të më yes. më i, i, i thonë një fjallë urë popullore si një nuse që e veshë me, me, me fustan të bardë dhe që i qelbet nga brënda. Kështë është dhe përmet dusit. Darë, që me da okay, fore për dore. Nuk e di e thasht një apaj, po këmë janë e nga. Kjo pësliku i nuse si ka i papra e nushën. Kërëj, atë e të tuhem, sa kushton kjo? Kjo kushton, do me thonë, duke uh, u konsultuar dhe me njëre që marrin vesh nga Alan Fieldet, kushton rrëth 2 milion euro, që të përfundojnë ja, halet ja, e durësit. Si si ndërko, dhe. jo, po t'jap një krasim, ndërko a i ka ndërtuar një shëmti, fund, një shëmti, bërë, një shëmti që zbashku me, me Zotin Duga, ne kemi, e kemi ndaluar edhe në gjukatën e durësit, bëhet fjalë për projektin Veljera, që varros uh, arkeologjin, historinë shqiptare, okay. ka kushtuar 6 milion dolarë, projekti Velira, e cila është një vend betoni. Fjali ky pistik që si pam, ky tmerr i këtij landfilli, po them unë me me dashamirësi në në ajër të pastër me 2 milion dollar, 2 milion euro korrigjohet. Me 2 milion euro korrigjohet me, me një lanë. Prem... Do të milion ndërkohë që ai kanë donte ndërtonte me 6 milion dollar projektin Velira, një vel betoni, tek tora veneciane, ku dhjetë që pësat gërmosh aty, a më shumë lërësi shqiptare ose i lire, po themi... Ndo shë më minë po gërmosh aty, po e të parë dhe po gjendë dhe lërësia. Jo, po gërmosh aty, po qajt me matrapik, po, muri pa, e gnatja. Pa jo rritë e varosë, apo më për brezat. Jo, Dakord, aty, ajo, a ishte se, një zonë e konservuar. U bytëm ka arkeologia, po gërmojmë neve arkeolog, dhe po në vjena i tjede, po me betonizim për të bërë vendjerën, apë? Po, atë ka qena, unë së ditë këtë bërë në ka e qivjetë. Jo, nuk e në bërë gërmima, të ka e Aty është prishur me matrapik. Zoti Gjush Dako ka punuar natën me matrapik. Un kam video sepse jo më kot ne fituam gjyqin. Gjykata ka matrapikun apo? Po patjetër. Ka dhënë porosi. Po tjetër porosi pra me me, me firmën që na kanë bërë dhe ndërhyre që ne mos merren me këtë protestën, okay. na kanë bërë dhe presione dhe na kanë kërcënuar ata njerëzit e kryetarit bashkisë Durrësit. Do doja të ndalesha pak tek kjo zonë. Nuk është landfill, është vend grumbullimi i maff plerash. e vështirë për delikatë. Për... Jo, dakord pra. Aty do duhet që ndërtohet një landfill, por un mendoj që Zodit Dako ka një qëllim akoma më lërkë se lanë fjeldi. Dako aty do të ndërtoj një incinerator, kretari bashkisë dursit, mm -hmm. dhe incineratorët janë e keqa me madhe këti vëndi. Nuk ndalen me incineratorin e Elbasanit, as me këtë të firit, që ka pasur protesta, janë proceduar aktivistët tjere tjere, këta duan të ndërtojnë një një pra në qytetin e Durrësit. Një incinerator i është një vend ku do digjen mbetjet. Një vend apo njësi fabrika apo një furrë e madhe, së madhe. Një furrë e madhe që digjen plerat dhe uh, krijohet ajo që krijohet. Tani bota nuk ka incinerator. Ka po eslemi. ka incinerator, ta shpjegojnë shumë thjesht. Po shpjegoj pa. pa. Uh, Incineratorët në përbot spar janë një teknologji e pas 2010-s, ndërkohë që në Shqipëri kanë ardhur incinerator të dal jashtë përdorimit që i ka nxjerr Bashkimi Evropian jashtë përdorimit dhe i ka sjellë si puna aty në Elbasan apo si puna aty në Fier. Incinerator incineratori ka një fitim shumë të madhë, sepse këta që a duan të bëjnë, duke mbjellur incineratorë në Tiran, në Durës, në Elbasan, në Fjerë, që Shqipëria nuk prodhon ka që mbetje për këto incinerator, atëherë si do mbushën këto incinerator, Dhe për të, atëherë Shqipëria përgatitet për të për ardhur plerat nga... Pra, uh... Përgatitet për, përgatite për, tard, përgatite për tard, uh, këto, uh, të ardhur plerat, përgatitet për të ardhur mundja e din tjerë, përgatitet për të ardhur po themi këto robrit e isisit. Njim kjo është s... uh, do bëjmë kampën dhaja për për klandestinët. Tani edhe i qenator me... po mi, digji i plerave është ndaluar, apo nuk është ndaluar, po sigurisht a, e, a i qëndron i fjetur. Qëndron i fjetur, dhe unë dhe unë... Është, është i fjetur, sepse mungon nuk është, nuk është votuar ende dekreti presidenti Gjej. Pra, Coda? presidenti Republikë është votuar në parlament me 62 vota. Jo, Nishani nuk e votoj. Po, me 62 vota ka kaluar në parlament. Unë më dhe që dhe meta se ta votoj, se meta ka që kundra... Po, ne kemi takuar dhe bashkë po në të korë, po, në, në si alianës si qytetarë. Po, po do dojë të falendroja dhe Zotin Duka publikisht që ka qenë konsistent me votën e ti kunder, por edhe në aksion qytetarë në lidhje me qështjen e plerave, për qështjen velera dhe për këtë okay. qështje që okay. po të diskutojmë të një. Vëtëm ki, që me dhënë, si? Qipa? Vëtëm e ligjit veçanë. Qipi së dhe? Me qemi he... me teatrit është shumë kuptim plotë. Zëmë dhe si? me ligjit veçanë për kompanin kodra pas bregut SHPK, digi veçan që a i të marit drejten për të bërë incinerator. Si shpo bëtë me teatrë? Kemi një kompani kodra në loja, përja. Fusha. Se di, jo, se dim. Kjo për teatrë, së kemi? Kjo që fusha. A, fusha, jo no. kodra. Dhe duhet jo, si si, dva, dva, duhe dva, dva, duhe me si me pseudonime. Se... Duhet si pseudonime. Un, duhe kodra, fusha, dva. shpati, po, Dhe më dhe në dalimin dhe me që të qëtës të plerave, si që është ndurës, që është kaotike, si që thashtë sh pas një lojë pa. regullë, me inceneratorit shumë i madhë. Nuk jam shumë i aftë të të që inceneratorit janë apo si janë të dobishëm, po gjithës si janë shumë më mirë, besu si sa kjo gjithë që është shumë më mirë. Jo, lanë fillën një shumë më mirë se kjo. Dhe më dhe në përmendimin të qëllimi është fitohen lekës, ka si gjotë kejit fitohen lekës, se lekët për, për njëtët fitohen. Nëse aludohet që në rëmëvetin që në të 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 dundë krejojnë fabrika që ti importojmë krejët, kjo pasaj është aludim, okay, kësa nuk po, i dhja. Okay. Jo, ja, për ta... dhe kjo teme i qenëratorve, jo, teme i qenëratorve është i temë tjetër në është ta, që janë si janë komodë, janë të asaj teknologjia, apo si janë të asaj teknologjia, kurse për këtë gjendë gjenë e kemi sot, kjo është gjendë alarmanda, kjo është, kjo është, kjo është, kjo është Bombe në përnën qenëtore më shumë e rëndë, sepse prajnë nuk e di, se ka njësë njës njës janë pro, filtrat, jo, jo. ka njësë janë pro, ka, ka njësë njës njës janë kush, kundra, kushme, edhe i qenëtore katë në Dhe teknologjit janë shumë ndryshe. Vëndi që, që, që përpunon më shumë plera në botë, që në tishtë në Gjermania, më dhe me i pasë. Pa tjetër, po kanë teknologi o, plazma. O, po bën 450 milion e euro një i që nga tërë modernë. Kemi neve më si unë i ka shumë pra, është Êshtë i tem tjetër, të nuk, nuk e, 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 e kaj kërë kërë kaj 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 dhe që të bëjtë dhe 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 për dhe që dhe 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 O pra, po, Dako nuk ka dashur të zhjithë të punë. Pse nuk ka dashur të zhjithë të punë? në ndërgjimin ushgazë pasi i i zotrime, dhe duke parë se si ecin punët në vendin tonë mendoj se në duke u quajtur vendin tonë një vend turistik që do të vinë vizitorë, do të presin vizitorë me mijëra, me miliona dhe kujtohemi në momentet e fundit, kujtohemi se duhet rregulluar rruga, duhet pastruar rruga duhet pastruar mbetjet, duhet hequr këta. Dhe më kujtojt një Bereshka, e qobani, një e qobani e një qobani që kishtë e të qethë të kopen. Aha. E fudi kopen vath, mori gëshërën dhe gjithë ditën qethi vetëm një dele. Në dark, i thot gruas, të lutëm, në bajnë që i kandili se gjithë natë dhe gjithë gjithë kopen. Kështu na gjeti dhe neve. Ne gjithë ditën rim, në sa vëndet, shkohë në frontet të ndryshmet punës, Gjeni apo nështë gjeni njëri me lopat të punojë? Sot, e ku janë punëdojë si këtu? Që ka filluar ndërtimi, ka filluar puna, ka filluar... Po qatë të punojë, sot kam tre muaj pa marogën. A i tjetëri thotë, kam gjash muaj pa marogën. Kuj tjetëri thotë, kam dy muaj pa E kuptoni një qatë betë këtu apo ja? Këtu mungon në gjdo planifikim dhe organizim i dashur. Këtu fillon një punë dhe nuk dihet kur do mbarojë. Këtu fillon një rrugë dhe nuk dhjet kur do mbarojë. Këtu fillon një pastrim dhe nuk dhjet kur do mbarojë. Do me thënë, janë kaqë, edhe, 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 edhe pastaj themin në pëse sbet kjo, pëse sbet ajo, pëse turisti i vjen, vjen do të vi këtu, pëse... A se ti e një aktor, ti e aktor për datë i madhë, të gjithë që e, i e shumë i dashën nga Shqiptarën. Tani, mi që të atër në rezikë dhe turizme në pëstikë, E kam të atërin si, si tem kërësore të, po, të këti format. Orë qa pëndodhë? Ja, qa pëndodhë. Ato që përmëndi... Si ishën brëmë, si ishën brëmë, pa do i gjësën të prapë. Këta trumbetojnë rilindja urbane. Pa. Po e po, fillojnë që këtu. Mm. Shtrojnë 5 plaka mermeri në, në qëndra e qyteteve. Zotëri, shqiptarët ka nevoj për rilindjen shpirtërore, nuk ka nevoj për 5 plaka që vë aty, rilindja urbane. Do me thënë, duan punë, duan, duan të jetojnë, duan të jetojnë të punojnë dhe të jetojnë, duan punë në shqiptarët, duan të zhdugjim varëfërinë shqiptarët, nuk duan pes plaka jë, nuk, nuk e rritë shkërqimin ton, pes plaka mermeri që vendosin në, në përqëndrat e qyteteve. Pra ndaj, në këtë moment, kur shumë rëndësishme është arilindja shpirtërore, motivimi që të zhdoj njeri të shkojnë në punën e vetë, me dëshirë, me knajsi, a i vede i pret kokët praf e institucionit kërësor, të adrët kërëm ta, shëmë bë thotë, se s'ka jë. Atëra tëra unë i themë që të fudesh në bashkimin e Europian, zodi kërë e minister, kërë të shkosh në Paris, propozoj presidentin Macron, që do një këtë përgjithë, teatrit e komedis franceze, se ri shumë keq këtu pran luvrit, pran këtyre ndërtesave, rafshë e që da, a shikos në Bonaparte. Sigurisht, ne nuk kemi historinë në Franzës, po kemi histori në tonë. Këte histori kemi ne, respektoj i dashur. Për, për ca vita i vedaj 100 vjet të atër, dovej 200 vjet të atër, dovej 300 vjet të atër, këtë kemi ne. Je i zodi ti, unë të i shkapelen të bështë të atër të ri në një vëndit më dominant në Tiran. Dhe ke mund si nda bësh, po jo kështu. Jo nuk respekton këtë eksperiencë, këtë tradit, këtë, po, këtë, këtë gjë që kemi dhe. Një problem kam, një pyrite pas e da kaloj, zotë qipi, orëk, tani, Ky nuk e kupton këta, apo nuk e do këta, apo që ka ndonë? Se si mund bëhet armik me komunitetin e, e, e aktorëve të artizve? Si e... mund bëhet për përshomull armik me ambientalisë. Simon, orë, ku, ku e jan, dhe, disa që me mjerim shumë i math, të në mushë në të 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 është shumë e theksuar, a i do t'i shkoj e tia. Ka pozicion. A i thotë që ju e një ndosha intelekte e inferiore, ma e superior. A i me që këta nuk e kuptojnë të mirën e tyre, pa dhe unë e bëj fakte, pas pastaj po, atë që ju sot e kontestoni, në esë të damë në soni. Po, Mos ju fmituaj. Po, sh, them, po prandaj them, të vej, të vej në Paris dhe di thotë, Macronit të thotë, rafshojkë, që shkë komedia franceze? Fudi një skrep, hi dhe në erës. Merë vodën Franze, këtu i merë vodën. I përmirë, ja, ja, ti propozoj dhe atia. E gupton apo jo, pas të zhvillët dhe parisi, e gupton Si ka mundësi, morë, si ka mundësi të rafëshoqë që i tatëri gëmëtarë. E gupton apo jo, unë jam i bindur që shumë edhe deputet të majnë. Të të rafëshoj me do, nuk ka në ishpes për shpëtuar. Tani në verë, biletë se ka mëndë një i, Kampionatit fillojnë Fullën fadromat? Po mirë, e le rafshoj. Shusht? Le të rafshoj, taj që ja. dhe Skanderbeun, tipi vetë mbi kala ty në mes të... Më, më, më vonë, pak më vonë. E, tipi von. vetë atje, masa e u përë edhe... pak vitesh. Edhe pas taj të marim vesh, do me thënë, me... ku fillon historia jonë, edhe ku mbaron. E ja, kupto. Ate, për të këthyre në atë dinamikën e, e situazës, si ju keni dal protestonin atë për natë, dhe keni thebeluar, shumë i keni bërë themun, aleanca për mbojtjen e të da e qa po ndodhë konkretisht, pse uh, kjo betej, unë kam pas asiru, unë kam pas dhe juve, gati një vit për para, dhe pas taj, sikur diska ranë qëtësi, patë disa uh, negociat, që ka ndodhë në konkretisht? Ajo që ka ndodhë rështë që ka ndryshuar kushtet në skakirën politike. Hmm. Sot, Rama nuk është vetën personi që kontrolon majoransën, si asë një kërëj ministrë në 20 vitët e fundit, me një partit vetme, pra pa koalicion, që do të thotë nuk kanë ndërmend të konsultohet me askënd se nuk ka nevojë të konsultohet me askënd. Grupi parlamentar e ka më të kontrolluar se çdo kryetar partie deri më sot, sepse janë pasojat aty ndryshimi në ndryshimin me në 2008 Pra Qa? këto janë para kushte që ja kanë shtruar rrugën Ramës, ja kanë bërë më të thjesht. Nga ana tjetër, duke mësuar nga dështimet e mëhershme të vitit 98, 2000 dhe 2002 që ka bërë të njëjtën përpjekje si ministër dhe si kryetar bashkie, mm. Rama ka nxjerr mësime, dhe këto mësime po i bën jetë tani. Qëfar po bën? Po bën një liqë që të mos të kontestojmë do të ne në stikë. Në vendoni që është rama, rama, nuk është për Ministria e kulturës, të pse, pse adresoni, jo, falë, pse adresoni një mëke kërë ministë? Me ndonë që a me gjithë dhe punë që ka për shumë, me edhe me shkonë në Sofje, ka sabitin e Sofje. Në që gjërin të gjithë dhe jë Pa me ndonë që ka... Nuk ka nevojt me rrët vetë a i me te... qdo detaj. Nuk ka nevojt me rrët vetë me qdo detaj. E ka përsektuar në mandatin e dytë nuk duhet të shokët më aty teatri. atërit. Hmm. do të njoftosh kur ti të pivijë rrata për firmë. Në e dhe pespare, dhe ka zënë të një prejtë vijën e ka të Për mua jo, për, më, jo, për mua asht... fjallqe, është, është lojtarja më e dhëtë në të... Së duke të zgunej e të projmi që me themi gjitha rama, rama, rama këtu, rama aty, ha? Se për vendimet në të nësishme, asë në një ministri i linjës, kur do që oftë, jo vëdëm tashme, tashme më dhe Nuk mund të bëjë pa mora problemet ministrë. Nuk mund të bëjë pa mora problemet ministrë. Nuk mund të bëjë pa mora problemet ministrë. Nuk mund të bëjë M'dosha do shtë do në dryshe, mos është edhe, mos jam bledhin këta ramës. Pra ajtë që ajtë njofim ne politikën shqiptarë ramë, personalisht në mënyrë absolutë, nuk më shko mene që kjo mund tjetë dhe një konsul që vje nga posh, kjo është vendosje direkte e di ramës. Okay. Edhe m'dosha është ajo që u tha, në është ta nga Asheriu, që aji e ka si naturë që du, do të qesi atë atë që vendosë vetë, edhe mendonë pas të bëhet, do të thotë, ja shifës sa mi ishte për vërë që se me po, po, bej... një rëtë drapsit që një historie. Po jo. me më abedi e shkonë zjedhe me edhe zjedhe, kjo është problemi. Pra po thoja që kjo mund të vazhdoj, që e karë nukën të hapur në munges të gjukatës kushtetuse. Mm -hmm. Sepse po bëhë një ligjë... Se hynë gjukatë kushtetuse? Po, po bëhë një ligjë ligj veçantë. Rama shumë i vetë dishëm edhe në të razhë i tjeshtë i vetë dishëm që praktikasht... Zotë fërë një veçantë. Pra, ka një në Shqipëri për koncesionet. Quhet ligj ad hoc, pra do të thonë rasti përveç. Po, ky është rasti përveç. Po. Rasti përveç. Po. Një ligj vetëm për kastrioti. Po, ka një ligj posaçëm se se kuadri ligjor ekzistues nuk e mbulon dot këtë aferë korruptive. Mhm. Mm nuk e mbulon dot faktin që 3 apo 4000 metra katror trual publik duhet të shkojnë një përfituesi privat, i cili nuk ka hyrë në një garë. Si e ka përfituesi privat? Të. Kemi një kompani që quhet Fusha SHPK, pa? e cila sipas qeverisë ka bërë një propozim të pakërkuar, pra e ka lindur asaj ideja dhe i ka thënë unë duhet të ndërtoj një teatr. Shumë bukur. Që do thotë që nëse nuk vinte ky propozim nga fusha SHPK, qeveria nuk do ta ndërtonte teatrin as këto katër vjet. Tani në momentin që vjen një propozim, qeveria nuk hap garën, nuk hap lojën. Po. Që të thotë kam një propozim nga fusha, dua një propozim apo 2, apo 3 propozime të tjera. Na kontra mali shpati. Që të shikojnë se cilat janë, cilat janë ofertat më me liberdi, rezervuari për qytetarin për, për taksa pagusit. Po. Pa. Fan që nuk e kemi vendosur, po e shqyrtojmë. Tani deri që e ja kanë vendosur. Pa i projekti që doli pa atëse kohës dhe në Liga tha më përqenë, është i bukur. A i si pas fjallë është, është projekt një komisionuar... Kërës Ramas i Erdogan, pëse e pse politizone, pëse do të bekojme listin? Po e shpejkojmë pra, Ta. sepse pusha shë përkjo është një subjekt privat. Nuk Ta. ka tagër, nuk ka detyrimin që të ndërtoj të atë. është interesi publik, duhet ishte Ministria Kulturës që e udhishtë të këtë proces. Ta. Befas në vjen një propozimi pa kërkuar. Pastaj, hapen arkiva dhe del që 4 muaj për para se të vijë këtë propozimi pa kërkuar. Zoti Velia i ka thënë në Këshillin Bashkiak që un kam parë projektin, dhe është një projekt fantastik për teatrin. Dhe ka shumë pika të errëta në këtë histori sepse përfshihet një arkitekt danez, qoftë edhe më i madh në botë, nuk ka shumë rëndësi kjo, i cili thotë që un jam komisionuar nga qeveria shqiptare nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë që Bashkia e mohon. Nga ana tjetër, ky projekt na del projekt i vjetur. Nuk e dim se sa kushton. Në momentin që ne nuk e dim sa kushton projekti, dhe projekti në nuk është bërë akoma, ajo është vetëm një projekt ide, është një skicë se si mund të zgjidhet. Pra që duhet zhvilluar. Atëherë ku e gjeti qeveria interesin publik që duhet ta pranojë këtë ofertë kur nuk ka vlerë, nuk ka çmim teatri. Si u bë pazari që na dilka me leverdi që të marrin një teatr që thotë Erion Veliaj kushton 30 milionë euro, por nuk e di asnjëri se sa kushton, se s'ka mm -hmm. projekt. Dhe si u vlerësuan këto metra të tjera të tokës 4000, 5000 që do t'i marrin fusha SHPK? Kjo është një aferë korruptive që Rama e di shumë mirë që nuk mund të kaloj me kuadrin ligjorë për koncesionet, sepse me njëherë ne si qytetarë e godasim gjukatë dhe e blokojmë. Qërtë. Dhe Rama e di që gjukatat dalin njashtë loje nëse bëhet me liqë të veçantë. Dhe kjo është liqë i veçantë Amarish. i pa preqetën historinë një Shqipërisë dhe të botës ja, do, i liqë me një emër kompanijës. Kërkujnë djesën dhe presë se du të fusë një moment publicitetin po. dhe me njërë pasaj e, ke fjallet di për da e po. shpeguar. Okay, publicitet. Themi përsëri në 36-atë gjashtë, në fakt qipi me zin ban vetëm për ta rëfyer, adatë për ta përmbledhur. Qeveria, keni informacion apo keni njoftim zyrtarë? Ës duke përgatitur një ligj ad hoc, pa një ligj të posaçëm për teatrin, për teatrin, pa për godinën të teatrit apo ligj për teatrin. Jo, është ligj për ndërtimin e teatrit ri kombëtar sipas Çeveris? Po, por është një ligj ad hoc special i bërë enkas për t'i dhënë fushë të lirë kompanisë fusha SHPK. Pra pse, nuk është një liqë që sakon regula se si në tojnë ta... Pse keni këtë, dë dë këtë para gjukim dhe kërkoj dhe... O së ase para gjukim kërkoj dhe... Po e pse keni këtë ndosha... Shiko, a e është i vjetër. është debati i mafë. Duhet bërë i ri, duhet riparuar, është me asbest, është kancerogen. Ndoshta duhet bërë një të i ri. Mi po të i ri kushton 30 milion euro, 20 milion euro. Qeveria me jetë me qënë dhe qytetë, qënë dhe urbane, me shëtitorët, me gjë ka që është bugjeti, lek nga përëndimi nuk nga vjenë. Opozita e pengon qeverin që me, me video që i bon bënë ja dhe zoj duke është një nga ta pengusit, që për shumë për s'hape negociata. Kër nuk hape negociata, investitorët e mdhej nuk vinë Shqipëri. Pa, është e rëthuar qeveria shkaj, e thotë, unë du të abëj të atin, por du ta bëj me fusha shëpëkë, me bashkëpunim po, privat, shtetëror. Po jo, po këshu është, o, o të e të thotë drama, o u të soptua duke thënë këtë gjithë, ma pse e pa e gjikonë, ja. Ma fuaj që e kam gëmë shumë. Se parastrimi ju ishte pak i gjatë, Po, ojtë si që ka qeveria, po ta bëjmë një e para shtive qeveria. E para, ka dëshirë qeveria të për, të për, të për, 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 të të 30 milion euro, bukuri të të ndërtojnë. Kush për ndalonë? Ne për ndalonë të shembi një teatrë, jo të ndërtojnë një teatrë. Atë teatri me 30 milion euro mund të ndërtoj kutë dojë që në Po si ka pra këto lekë. A e thotë, të ndërtoj ma të ku ishte, ta, ta majmë truallin e ndajmë, bëjmë të kula, bëjmë dhe i të adër. Regu pra. A e që do me bë kulla, si që e përri stadiumin, a e përri stadiumin. Ata përshdojmë logikën. I stadiumin që e stadiumi majtë sada. Ata përshdojmë logjikën. U për stadiumin. Ja po bërë, dhe kulla dhe bire ka bukur, thonë të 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 Ne ndajmë në ata që themi e duam teatrin e ri plus teatrit i vjetër Aha. dhe në ata që thon të bëj çdo do qeveria se ku di unë një cop gdh jam si është batuta nga filmi ka dhe të tillë kështu që unë jam një cop gdh qeveria hmm. i di këto pun nga filmi pranë ka kalura. Pra ne po themi ka dëshirë qeveria shumë mirë ta ndërtojë një teatr madje aq të atër, ma djer, a mirë sa që qeveria që do vi të bëhet xheloze të bëjë një teatr më mirë se ai. Ku ta ndërtojë te bulevardi i ri. Në sheshe të tjera në Tiranë ku ka plot sheshe të tjera që kanë mbetur. E para. E dyta, ky teatri ekzistues nuk ka as asbest, as rrezik smëri zjarri, as rrezik shembje, nga ato që thaat ju, ju cituat në fakt propagandën e qeverisë, bëhet shumë mirë që e sollat në vëmendje për publikun. Po se nuk më vjen dhe qeveria në emision, ai do të thëmë. Po tjetër, po më ju falenderoj për këtë. Ju falenderoj. E vini këtë asaj gjë. Ato argumente nuk qëndrojnë dhe kostoja e rikonstruksionit zyrtare me studim të kërkuar nga teatri kombëtar. dhe nga kryeministri Majkon vitin 99 e bën nga tre ekspertë shqiptar. Kosto mm e -hmm. rikonstruksionit të plotë është 1 milion dollar përbal një milion dolarve për të restauruar një teatrën, që përmban historin, që ka katër sala, ne t'i vëmë shketmin të hargjëm 30 milion euro, si tonë 20 milion dolarve. Se hargjën shteti, hargjën privat, se bënja 3-4 kua, bëndën dhe t'atyrë, jo, hargjën shteti dhe hargjën jo 30-20, por hargjën një 200 shteti, sepse jep një truot që ka vlerën 200 milion. Êshtë e njëta s'kem që u përdojrë këtë stadiumi. Do në qeveria t'ja jepte truallin e stadionit një privat. Kjo është kompleta afer korruptive, nuk është afer. Tjetër prandaj po bëhet një veçantë. Nuk është afer, nuk bëhet. Nuk është për teatër më fare. Prandaj bëhet fjalë Nuk është çështje kënd Jo, jo, nuk ka, nuk bëhet fjalë për si mund ta bëmë. Ke po, sa i thonë i thon korrupsion ditë të dielës më. Absolutisht më që është vjedhje, po prandaj po bëhet ligji. Vjedhje ti po. Në momentin që bëhet ligji, Nuk e përmështon nga nga biznesu. Nuk e përmështon nga biznesu. e përmështon nga biznesu. Nuk e përmështon nga biznesu. Nuk e përmështon nga biznesu. Nuk e Për të cilën, Zotria është kujdesur ta paralizoj prej kohësh. Vëdhe për, për të atërën. Me bekimi, jo vëdhe për të atërën. Për të gjitha, nesë do kemi marveshën të tarët. Ku do t'anë kimojë? Por kemi dhe presidenti në Republikës i cili do të të fjallë e tjere, për taj vetëm të marrë Njëra jo, një mëso, mos mos ta dalë debatin, sa kemi un... debat tani çipi. jo, më bëri këtë fjali, pastaj ja i lë pjerën të gjithëve. Meqë kemi zotin Duka që është i opozitës. Nuk e kuptoj se si opozita flie qet kur kur Shqipëria nuk ka gjykat kushtetuese. Për mua të gjitha kauzat e tjera duhet ishin lënë më një Opozita nat ditë të bënte presion mbi qeverinë dhe mbi shumicën në parlament gjykat kushtetuese sot. Do të ishte interesant këtu opozitës. Bajgju ka të kushtetu se qdo debat jetër e shikot. Êshtë absolutisht e vërtet kjo. Nuk besoj se opozita në vëdhen heshtë për këto mangësi që ka qovë dhe bëgjukatë në por bete dhe opozitit janë të shumë ta, gjithmonë ka qenë rezervuar për shumë pjes, bile nështë e ka të me atë tezën që të, të mos në për momentin dhe të hape negociatet, se ja, si thuhet për shumë që Ne ngrejmë një problem mjedisorë që a nuk pretë negociatet, është një problem që mund të ketë pasoja jetësore, sublime me jetët e njerëzve, edhe ju thoni që dilni, nëzirë f... një problem, tje ka qeveria, edhe pengoni negociatës. Qeveria të zhjithë problemi e mësë një tapë <tohi> negociatës. Si ka mundësi të tjenë më, tjenë më konkret dhe më tash për Gjermana, ju e, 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 e digjua deklaratët. Si ka mundësi më, a i thotë, një, dy, tre, janë po, më... Ne, shqiptare, dhe kemi zakon që i them, a una, Edhe unë jam i detyru me i shku këtiloj zakoni. A i Gjermani ka thonë, po ato që kam thonë këtë sude jode, fjallë për fjallë. Shku i ti për thu, a i i ashpër është e, jo, a që i ashpër kam qëtë dhonë. Edhe ju kam thonë, shpejmë i shu. Pa varsi sa i zoti dhe sa i mi mund tjetë fatëmi gjafa, me problematikën që i kam e të lajnë, nuk mund tjetë ministri brëndshëm. Nga në tjetër kam thonë, edhe ish ministri ka pasuet e veda, pra nëse kjo opozit vazhdo një jetë normale politike, parlamentare, dhe shko në zjedhë vendore, Me këto problematik nuk eksiston më. Ne, bide, kam thonë, ne si përtej e kërën e medalise, do rishohim mardhanit më opozitën nëse këto vazhdojnë të qetë këtë të loj jetë parlamentare. Shtu që ju thoni si ka mundë si unë kam qenë aqë sa mundëm i ashpër në këtë dritit. pas datës 28 tjërëshorë, a mund të ketë një aksion të opozitës për, për një gjukat kushtetuse? Unë nuk e Jube, për data, për nëm, a për data, me të kushtetuse, apo për datë? Për gjukatën kushtetuse, ës As një gjënë në zgjirë, as lënë fillit në zgjirë. A mund të thëmë diqka, Zhej? Po, pa ti dhe ju, po. Jo, me që i edhe në emision në fundit, thëmë, besoj një se do përbëse. Jo, i fundit fundi për këtë sezon, Pa, pa e kërë nuk do një, zë dalë. Për sezonin... I fundit për këtë sezon. Për sezonin televiziv, pra, se unë shpreja qartë. A di qa ka thënë gjukata Strasburgut për gjukat në lartë shqiptare? Se gjithu morën me 13 milion e urshin e palatit që u dëmë po themi në, në vlorë, jo për është djerë i bashës e tjere tjere. Gjukata Strasburgut ka thënë konkretisht, gjukata e lartë i Shqipëris nuk është njët efektiv. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm e një gjukat kushtetuse, cilën e ka paralizuar rama me antë reformës në drejtësi, që është një absurd pra. U bërë reforma në drejtësi, për të paralizuar gjukatën kushtetuse. Shumisa e, e gjukatës në gjukatës të ardhë janë ardhje prurje nga Partijet Demokratike së të rritë. E, si e ka ju pas lutë e faturosh të tani qimëri se ti pojbje... Nuk ka rëndësi. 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 Gjukata Strasburgu të thot, gjukata e lartë e Republikës Shqipëris nuk është më mjetë efektiv. A kuptoni që apëndohë, ku jetojmë? Në vitin gjukata lartë të po mehet me qështje dhe vitin 2012. Pra, gjukata Strasburgu të shmonë që o shqiptar, mos ju drejtoni më gjukatës lartë, që do të thotë përpara se të drejtoni shqiptarët Strasburgut, Strasburgut. Është tek sodi çështja më do shkojmë drejt Strasburgut. Pa kolegët aty. Po e kuptoni se qa po Jemi në këto kushte, pra këtu ka rënë edhe Gjukata lartë, për vetë gjykata kushtetuese, që tha zoti Qipi, edhe për çështjen e teatrit, edhe ja. për rrugën e kombit, edhe për çështjen e marrveshjes deri në po edhe për lant lant lant, lant, Pra këto për i heqin instrumentat qytetarit, vrit protestan, vrit gjukatën gushtetuse, vrit gjukatën e lartë, ku, ku për jetojmë këtu mërzëtri. Okay. Një komend përsej për këtë teatrit, sepse edhe unë jam të kalianca për mbrojtjen me teatrit. Wow. Atërë, këtu nuk kemi të bëjmë me një teatr, këtu nuk kemi të bëjmë me një stadium, këtu kemi të bëjmë me kullën, pra këtu flitet për kullën e stadiumit, jo për stadiumin, këtu flitet për kullat që do të ndërtojnë e teritorin e teatrit. Sa kullat e avadhe? Jo... 3-4 kulla, që ka 2 kulla për para, 2 kula më brapa. Dhe këto janë klientë të qeverisë. Cila është firma që e ka marë? Kush të nderohet në bashkinë e tiranës? Kush i merë kretë punët publiket në bashkinë e tiranës? Kush e bërdi, uh, po themi, atë parkingu në në tëksorë? Kush po e merë dhe të atërin? Së bëtë fjalë për të atërin. Këtu bëtë fjalë për disa kulla. Pse? Nuk ndërtojt në pas ku qanë, ku është 600 euro metri po do ndërtojt pikërisht e ku është 3.000 euro metri katëror. fjalë për të atrë. Çfarë është kjo të gjithë biznesi nuk është filozofia do nuk është një konflikt filozofik mbi zhvillimin e qendrave urbane pra mbi metodën ju mendoni që është thjesht biznes kjo është për mendimin tim është biznes duan duan tru duan truollin jo një ndatë tri të bërë, po themi me PPP, fare, pra me bashkëpunimin privat. Një... A s'ka në nërmën të bëjnë teatr fare, po të kështë nuk kështë nërmën të bëjnë në të, atër. të atër, do kështë në bërë minimumi projektin, për 5 vjetë nuk ka projekt. Po projekti ka darë pa me një gjyra një... Sështë projekti, kam dhe një pak në esi për aktorës, një pak në esi për aktorët, që janë darë tani me përqindje, 20% flasin, 5% janë kundër shemjes dhe 80% janë kjo shumica heshtur, dhe uh, duke përdorë politikën uh, përqa dhe sundo, kretari bashkis tiranës ka mundur të i përqa e artistët edhe jemi këtu në këtë, këtë deregje. Duke i oshur me projekte, me para e tjere tjere, njërës tani, që i mungon njërë kamera... Tha, më fal, më fal. Pra njërë falë, njërë thoni që gjithë e ka ndorë kërë thoni kërë taj bashkis. O, është e njëta gjë. janë një, si ta. vlezrit si e mes, kërë smurët njërit të shtitë tjere. O, ministja kulturës, Kjo është vegla. Zoti Velia është instrumenti, është vegla e, e Zotit Rama. Si vlezrit si mes. Rama po Velia, cili? Po bashkë janë, janë Bae. pandar. Or, ok, ase riu, sa do vazhdojë rezistenca për të bërgë të atër, a javlen keni bërë dekreata shumë të forta? Uh, ne do të vazhdojmë rezistencën tonë në fund, Deri në limitet se sa mund të mbaj një rezistencë. U dëgjua për një grevë, është po e vërdet? Po qdo gjë mund të ndodhë, uh -huh. nuk mundet të, të flasim për para kohë, por ne do të sensibilizojmë, si që kemi sensibilizuar deri tani dhe institucionën uh -huh. në nërgëmëtare, në ruajtë të, të trashtgjimisë kulturore, dhe një nga instituti italiani kulturës, i cili është interesuar direkt për uh, uh, arkitekturën e qëndrës tiranës, e, themi se do të jetë në kraun tonë, ose ndryshe, ose ndryshe, me që kërëtari bashkis dhe kërëtari kanë vendohë se të rafshojnë të adrin, të rafshojnë dhe ato ministrit me që janë të fashizmit, ti i rafshojnë të gjitha, dhe të shikojmë projekte të tyre se qëfar do të ngërë në vënd të tyre. Gjithë turistët që vinë tiranë. Ska dhivit me fashisit përta, ka qenë arkitekt e kohës? Mirë, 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 po këshu e këkrasojnë edhe këtë, edhe, edhe këtë, edhe këtë. Edhe këtë, i sep, se pëse soli një projekt Bujar Kabegjiu për t'a kompletuar teatrin, atërin, dhe, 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 dhe të tha, kërë i bashkagu, tha, është i fashizmi, nuk e pranojmë, tha. Kjo është, kjo është gjykimi. Unë nuk e di që turistët janë të ma gjepsur nga gradacelja që do nëngërën këta. Unë them se turistët janë të interesuar të shikojnë si ka qenë para 100 vjede Tirana, para 200 vjede Tirana, unë them se kjo është, Ky është kurioziteti, se kula... Më një plan më tafër për aserion, të prasë e jodë, slo dhe më dhe pak më tafër. Se kua gjama pasqyra të larda e mermere kanë parë dhe në bëndin e tyre, Ata duhet të shikojnë originalitetin e këty kërë qyteti, i cili dal nga dal, po shduket, po shduket. Mm. Si mund të prishish edhe atë, atë kafe në aty, si mund të prishish aty shpine beut i thonë, si mund të rafshosh atë. Ajo, ajo është një trajshgimi... Rafshot ka laja tiranës Ajo është një trajshgimi e vyrë, do të rafshot dhe ajo se është në planin e, e shdukjes në gjithë teritorit. Top mm tanë. -hmm. Mm -hmm. Ajo. Cila ka lak? Se ka kanë Tiranës komplet. Ka ndëri edhe aty. U ke pa kanë që thon këtu. Sarajet e toptanëve, aty pjesën e kalas të janë. Sarajet do shkallë. A bëri, a bëri, a ka qërë rama kërë të apashkije, ku bëri një super pedonale dhe a super leka aty për të apërëve. Po, ja, tani për, po ho, të atë gjenë evidencë. Po të të një, kemi të një kemi njërë, Tani kemi tender, kemi prioritetet tjetër. Kemi plan tjetër. Një 7-8 milionerën bëjnë. Po të bëjnë një tender tjetër. Po e, edhe, kundër plerave ishte në fillim, tani është pro plerave. <laughs> Këto janë qëndrimet po, antagoniste. Po, Or, dhe unë them që dhe kjytetarije e tiranës besoj do të bashkohet me, me neve, sepse të gjithë, jo për të dashur tiranën ashtu si ka qënë, po për të ruajtur ca vlerat të cilat kanë të bëjnë me, me zhvillimin dhe me evolucionin shpirtëror të brëndshëm të qytetarisë së tiranës. Uh, unë për shëmull do më dhimë se të prisje edhe një pemë e cila ka një histori, ka një në një obor, në ashtu, do të më dhimë se edhe një pemë. Mirë po, edhe, edhe vërteta është që ne në oborin adi të adri, kemi mbjellë ca pisha, për të kujtuar gjitha ta emra të mëdhenj të artistëve tanë të nderuar të cilët janë ndarë nga jeta, do priten ato pisha. Dhe mua, më duket, kur të presin ato pisha, vetëm për të përër ato pisha, më duket si kur, do me thëmë, juve ju kemi arruar dhe emrin, si kur do të thonë atyre që ka nikur nga kjo jetë. Në... Mirë po, <clears throat> me këmullin të ne do të këmullim, ne si artist do të këmullim dhe kam besim, kam besim, do të në mirë kuptoj parlament e shqiptarë, do të nëmës? në mirë kuptoj dhe presidenti Republikës, mm -hmm. i cili, ka që ndakord, tani, kur thot vetë, ju me ndoni që presidenti, kryetari parlament e Shqiptar, Nekra? zoti Gramo Zuruqi, mm -hmm. thot, 27 vjet, nuk kemi bër asë një gjë për artin, 27 vjetë, ju artistë nderuar, ju kemi lëndë këshu të varëpër. Ha, shtetit dashur, bëjt i shka për artistën. Këtë mënyrë gjete... Këtë foda e pa do, bëjt Këtë pra. mënyrë gjete për të rafshuar, për të rafshuar dhe anë. këtë mënyrë gjete për të nashë përbryrë neve. Hmm. Këtë mënyrë gjete... Që e këtë ato ofredet aty, se sëse... Dhe unë me njerë... Ka arri përgatitur me shërinës. Goditja dhe në... Do me dhenë, kam pësuar një goditje e shumë të madhe nga këj vendim. Mm -hmm. Kam pësuar një goditje e shumë të madhe dhe me njerë më vajti mëndja të poezia Saharaja e Vilson Bloshmit. Të cilën në qëse... Saharaja pa ta që nuk bajnë vesh nga geografia shkretira, shkretira... Shkretira për... po shkretira tira shpirti dhe Kjo është metafora, mm -hmm. që për atë e ka shkrujtur... Mos së më fuaj që do në ledzosh të shka nga jo. Po, Kjo se dëshëroni ju... Jo, unë no, dëshëroni gjithë mosë, ti e një... Unë dëshëroni... Përvesh, jo vërë j... për mua, po për shumë shum këndi e një nga këtore për dhe dhe më për mua. Do më bëni, bëni ndërë, si kur t'ja u ledzoja. Tani, falë, për pas e ledzosh, cili është kuptimi metaforik i, i kësa poeme që do në ledzosh? Në këtë kontekstin e ta atërit? Kjo, kjo është një poezi simbol që... Ku është e shkruar në vitet diktaturës hmm. që nuk donë të a i regjim nuk donë të gjithë gjithë rafshuar. Bës do pak muzikë në sëfondë? Muzik funebër. Funebër. Rekujem. Reku kemi një rekujem, reku Michela. Rekujem. se kemi një rekujem, ta, ta fusim <laughs> pak në sëfondë dhe ti kërëm një mundësit. O shikon, do më falë, jo, më shumë i natyri në atë plan, do njëherë, se të thuash, një foto, thonë, fletë sa njëmi fjalë, po një akt, e, që dhe recitim, ose një akt artistik, sintetizon, ka një fuqi sintetizu, dhe ka i të madha, se që shumë analiza, dhe më thënë, përpihen, në, thjesht nga disa metafora, unë nuk e di farë, nuk e kam një zhuras një edhe, dhe shë një ndje madha për të të gjurë këtë poem, a që për tepër me e, impostimin e aseriu, që e farëndoj pa mas, dhe më thënë, adhe që se ke mundësit vëm një e, Bravo, bravo, Shena. Ate e rritë e gradualisht, edhe kur do asë se ju, bëndëm ka asë se ju në dhe ne pëheshtim. Saharaja. Lërë është Saharaja. Saharaja. Shkëmbu. Erër, e rërë, e gurë, që ka shokë veç emrin e saja dhe nga që së shënëra, së shënë asë drurë. Së haraja, së ditë e ndërojë, ajo bluan gurë me mëndë e sajë. Saharaja s'ka këng të këndoj. Saharaja s'ka aslok për qaj. Saharaja nuk ka mish e shok. Saharaja nuk ka Saharaja është një cok të tok, thonë, edhe me natun, s'shko në mirë. Natës, si pëlqenë më në Sahara, si pëlqenë të ketë veç gurë për shtërojë, fjale d'ashurije njerës s'ka, shperë që saj e zezë, s'ka që të bulojë. As edhe një se di, si shtë kanë me këtë plan në bishpin rruzullimi, por se thonë në botë është stisur, kur i duhe njërzis malkimi. Kura i për keq e mba në goj Saharaja e mba në vesh e qesh Saharaja fillon të gëzoj kur ne malkohemi me snesh e kur bie ndrojtu rezet dilit dhe mbi gurët e pa mysh këtë ndrit, i njën vello savani kjelit, shkretirës shket e shkretit. Prandaj, kur u rejtjen e fort e nëzehur, bidikë malon e shfry në shan, që nga skuta del kujtimi dehur, dhe thret me njëherë Saharan, kur malkimi shfrën e kur kujtimi në pusin e haresës tret, kur ynë djeli e kur heshtë thëlimi, shkretë tjirë e shkretë, mbetet shkretë. Kjo është poezia e Milson Bloshmit. Që dhe herën e parë që kam ledzuar, më ka dhe një tronditje shumë të madhe, ashtu si që më ndodhi dhe tani me vendimin për rrafshimin e teatrit. Pra ndaj, me njëherë më vajti më ndja kjo poezi. Shumë falim dhe e ta serio, nuk e di, të doa përja vetëm një pyëtje panelit për të këthyrë në realitetin më, më, më të pëtaot, më konkret, më, më jo poetik, po në të atemi. Dhe ke qarë dhe do, nëse se me të vërtet, pa i të shumë një një rezitim në këmbush. Tani, duke ma shkak nga, nga Saraj, duke përgjën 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 të gjithë përgjën për gjithë panelin, përgjën Ka një pasion, sa vështirë e s'ka gradualisht nga e gjëndën ke kërë, ka një pasion për të mbjellë shketë tjere, ka të saj njështë, pa gjithë njështë ka një pasion për të mbjellë pëmë, për të mbjellë lullo, për të mbjellë gjelbrim, ky pasion e për të mbjellë shketë tjere dhe mbi shketë tjere për të mbjellë kulla, është pasion, është biznes, janë para, është qa drejqin është. Unë nuk besoj që mund të apostatin, dhe me thënë, në këtë kohë, këtë poem, mm si që dini, poeti, ka qëjë para përshkatimi, këto e në përshkatu nga, nga regjimi, dhe me thëmë, me sa di, i nga, nga ama, e, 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 e kërkëku edhe nga ëma, e këti i ka ndarë për para në atë ko për të për një takim me me zonjën Hoxha, e cila nuk i priti, për ti bërë të ndjeshen, për ti ti falin një edhe në të birit. E, kështu që ajo shkretirë e shpirtit, shkretirë po e shpirtit, në atë ko, unë gjykoj që nuk përkonë Man, nuk kemi aqë keqë, më fa. Nuk kemi, besoj unë. Po pëse a seri u e ndjenë ka situatë? keqë? Sepse është i ndjeshëm edhe sepse e, e ka prekë shumë a, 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 ajo të cilës pojn, pojnë dodë për, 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 për momentin, po është një fushët saktuar, pra ka kalu një jetë të tërë, është një artist në më mëtë mjë që ka Shqipëria, të cili duke të po i përdhoset e, e, e kalumja ti, ajo që i ka dhënë, në profesionin e ti. Êshtë për pra se ju në apos dhe për gjithë shqiptarët kjo dhe. Në është ta për këtë stres popullat dhe unë për ne kam thënë që shpesh herë qeveria ka pas problematikat të ndryshme me grupit të ndryshme interesi, po së mund themi që jemi të njëtë në kodë sepse në atë kodë, ku fatë mirësish ne përveç auloni nuk e ka jetuar, e, ajo, dhe më thënë, bëshliku shpirtëror, apo sa raja ka qenë mungesa e djeris, mungesa e fjales, njërësit, dhe po që të noshin, po gojoshin, në këtë kontekst besoj, e ka dhe fjallën zoti Asiriu, që fundë fundit kjo është gjë që në takon ne, edhe nuk ka sësi ju të vendosni për gjën tonë, të pak të në duhet të konsultoni, dhe s'mu të merë një vendim për atë që në fëndësoj që është pro në jonë, këshu e gjë ka jonë. Qipi? Unë me që merita e artit madhësh kur ka aftësin tjetë profetikë, hmm. edhe në këtë sens ajo që ndjenë bujari është dhe diku ajo që ndjenë i unë, për që ndjenë i shumë të tjerë. Ne nuk kemi zyrtarisht në diktaturë, por ne përëshqasim drejt diktaturës. Alarmi që unë përjabë dhe sigurisht nuk është e jabë vetëm unë, për gjukatë kushtetuese, është alarmi për një nga institucionet dhe mos institucionet mëjë rëndësishme kushtetuese që ka Shqipëria. Unë nuk e dishtë do të bënim që fëse nuk do të, të kishim kuar unë parlament, apo, apo nuk do kishim qeveri, po nuk do ishte më, më mirë. Sigurisht dhe ja më keqë, jemi në fazën kur ka një ekspansion të epshit për pushtet të kryeministrit, që nuk po gjemë pengesa rrugës, po merë për para gjithë shka dhe teatri është vetëm një nga pengesat e lekta që a i mendonë, që duke e kaluar do të abëjmë të lektë rrugën edhe për të bërë të tjeret. Mendoj që jemi në Sahara, ma në një kuptim më keqë se Sahara, ja? që më leon edhe, edhe 30 sekonda, jo, jo, ka, jo, jo, ka, ka një qytet... Se të akord me dukën fare, e shofë? Jo, e shikoj më të zezë situatën. Unë e thash, për mua, opozita nuk duhet bërë azjet vjetër pa pas gjithur që është e një gjukatës kushtetuese. Duhet të blokoj gjithë shka. Takime më ambasador, vizita jashtë, deklaratat gjithë shka. Pa gjukatë kushtetuese nuk kemi që flasën fare, nuk kemi shtetë. Nesër, a i do bërë marveshën të tare, me greqin. Kushtë do ta kundështoj? Kushtë do ta hetoj? Me komision parlamentar, votat kanë ata. Qartë. Po, për të mbyllur pak, sepse më, nuk jam dakord asë me një me Zotin Duka, kur tha që ndoshtë është pjesa sentimentale e njerëzve që e kanë pasur jetën lidhur me teatrin, unë nuk e shikoj ashtu, e shikoj më gjerë. Dhe po e shikoj tashme me, me syrin ftoht e ftohtë të interesit turistik. Asmara, kryeqyteti i Eritres, një vendi me 5 milion banor, një nga vendet më të varfra të botës, një vend që nuk ka bërë jo zgjidhje të lirë apo zgjedhje fare. Qysh për vitet 92 as formalisht nuk ka votim. Për vitet 92 nuk ka qenë kur shtet normal, ka qenë i pushtuar nga italianët nda 50 vjet përkosishtë për i administruar nga Anglezët, pastaj nga Sudani, nga Etiopia, me konflikt 30 veqarë të armatosër, mm -hmm. ka ruajtur sot të paprekur prekur gjithë qendrën në historikët qytetit që e ka ndërtuar italianët. Nuk ka shembur as një ndërtesi, jo që nuk ka ndërtuar uh, as gjë, në gjithur apor brenda tyre, brenda të rrethi, për të përdhunuar qendrën në historikët si që kemi përdhunuar ne, dhe përpasoj, vitin e kaluar në qërëshor, UNESCO e ka shpadur të botërore. Sot vërshojnë turistët në Asmara, në këtu qytet pa zgjedhje, pa mediat lirë, pa demokraci, pa zgjë, pa ekonomi, bërshojnë turistët për të parë ndërtimet italiane të paradukës. Jo, Në Shqipëri, s'kemi këtë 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 Jo, jo, nuk e diskutojnë, ju nuk e përnëvodin. Nuk e përnëvodin, nuk është qështje e artistëve. Jo, jo, vëdhe me artistëve, po nuk kam të akord me dhe që gjëndi është me zezë sa në atë korë. Kudim, kemi harru, ato vite kanë qenë vite shumë tashpra. Zotit Duka, Zoti duka, s'kemi gjukat. Unë mund bëj krasim edhe me procesin e kafkës, me situatën aktuali në Shqipëri. Nuk besës e të më kundështoni do të. Kemi gjukat lartë lo... që ka 22.500 qështi që presin që nuk dhjetë se kur do gjukohet. Nuk është mjetë efektiv, pra. Mo nuk e bënd dot, Ka vetëm 9 gjukatës, ka 19 që duhet këtë, dhe ka 22.000 qështi në valjë. Po tha pra gjukatës të zhuvë. Një gjyshtë të thjesht, si pushim im nga puna, unë nuk e bëj do për 4 vjetë. Pa tjetër? Po flasë në për përboja ti, më nësë po bëj, po bëj shumë për vojat e mija personale, gjyqin e punësimet nuk e bejt do të për 4 vjetës. Gjyq për urdhër mbrojtje, që duhet a kete efektin ku miratohet një vit, nuk e bënd do të për 2 vjetë. Për qa gjyqat të flasim me? Të shkosh në gjyqat për një problem për fmiët, që duhet tjenë pjesa më e mbrojtër e shokjërisë shqiptare, se për shdo mas marveshen, në bast kodit civil dhe kodit familjes në Shqipëri, duhet shkosh në gjyqat. Nuk e s'gjith do për 7 vjetë në uh, fakt, në pasoni komendë. Pasoni për të bjellu shketirë. Po, unë po mendoje se është pak edhe ironi e fatit, se ju solët pak më herët një emër këtu, nuk e di për shemë se si do të ndjejë zoti uh, Quli, që është drejtori të atrit komtarë me këtë poezi. Hmm. Kjo saraja. raja. Se do mos kur vjene shkruajtur për shemë nga Vilson Bloshme, e bëjo? Ja. Për... Dhe nuk e ja, kam zakon, nuk e kam larkën, në, të në, komentoj në të komentoj në, në, në munges, në munges, dhe nuk është këtu. Jo, dhe jo, unë. Kër e kam pas mutur, ju tura, dhe më thonë, kide të së thëmë të një. Dhe akord, unë shtrova, dhe më thonë, ju pyetët reflektimin tim ja, ja, për gjithë në publik, sa dhe edhe gjithë në gëjnë e i gjigyan, dhe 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 75% për vendimin tim, cilët nuk dalin e... protestojnë, një, sepse janë aty për buk në gojës, unë artist Pura. për buk në gojës, nuk njën, nuk kam njën në gjithë botën, unë prindrit e mi kam artist të dy, të dy janë pa pun, i, i ka heqë kjoj qeveri nga puna, për shkakun tim, por që të ri artistin punë, dhe më thënë, për buk në gojës, edhe mos të flasë, mos dalë aty edhe ta denoncoj këtë rast, që për i prishet trashegimia kulturore, arti, djerë sa balit, që do i lefmive, ku e dihun se qartë, dhe këta artistë duhet kënë gjak në fëtyrë, dhe ata artistë që e kanë dhënë fjallin që do t'i dalin për para skavatorit, kur të prishë të atri, në rrasë aty një dit do kaloj skavatorit dhe unë nuk isho aty, ata i kanë një bërgjë t'i populli, sepse kanë bërgjë dekleratat forta, dhe këta artistë nuk janë vetëm për role, apo për të marë këto falenderimet dhe lullet e publikut, që ne inderojmë shumë, por janë edhe për në bajtur fjallin që i kanë dhënë publikut, sepse duhet dalin ata të parat në, në balt të protestave. Dhe kam dhe i thirje për artistët e vërtet. Ka i problem, ka i problem. Falë, ja, fal. ja, fal, zhukare, nuk mund të smut të flasën këshu, sepse ja, pas e bjem në diska i reale. Tani, e dy gjatë do të thoa, që ose kam nësi. E para, me ndimim, se jam dhe unë tunë në dhe kam një vitë që vedhëm dhe gjoj dhe nuk dërhy në prej, dërhy shumë pak. Tani, ku kemi artistë që janë për bukën e gojës, buka gojës në ishë qëri demokratiket ashtu si da të donë të kush ka ne, buka gojës është një dëtit një drejt kushtetusë. Dhe, jo një drejt e kushtëzuar nga një drejtor apo nga një qeveri. Dë. Dhë. E dyta, mendoj që herojt nuk i fabrikojmë do të me i det tonë. Ka njërës të cilët e, raportin me rezikun e kanë ndryshe nga njërës tjerë, cilët e, raportin, e, po thejmë, me të përdishmen e kanë ndryshe nuk mund të themi, me që unë e me ndojë këshu, me që unë kam një shpirë të sakifice më të madhe, ti e një mizerabër. Jo. Se thash mizerabër. Jo, nuk e the, po e, po e themo. Nuk, nuk po them se e the ti. Po, do një të vjenë për të thënë, sepse kur ti për shumë delë, dhe badi ka pasë shumë rasti që ka vënde dhe Shqipëja është një nga vëndet më të famshme që i ha heroj të pa, të thën, herojt e vetë. Pra të më thënë, janë shumë të tepër se herojt, ti delë bënjë një sakifitës për të atin e një kolegu jotë e kupton që ti për këtë sakifikosh, te që nga puna, thot gjëa, të shkërë unë kemi një që i kuaj, se unë nuk nga pra të smaj. Pra Në të një i poshtruar për atë pisë që ka zënë vëndin tënë, me të padrejt, kur të isha me i zoli, po të ishe me i gudzimshë. Kjo është një konflikt universal, nuk është vetëm shqiptarë. Por të ka luar tek një pyti që e konkrete për... Jo, artisti që e ka vedien më të lartë, pra. është ndërgjegja kombit. Unë këta kërkova. Si, o, ka dy artisti. Ka duhet artistës. Këto kërkova, po fjallë një artist. loj artisti si buja asë ju, që unë dua në gjdo kollapsi, ka një i loj artisti që burat me tekst të autorit, nuk ka tekst vetin, zotëri. zotri. Pra në për se fjallë Qartë e qartë. Pra ndaj e mora dhe shembullin konkret, e konkret. Ka aktorit që ngeni në aty, ngeni ke fjallë të autorit, nuk kanë fjallë të tyret. Mund të të se mund të bëjnë hamletin, mund të bëjnë gjifikua më të më dhajë, kur ullet, kur del nga maska e personajit, del aty dhe thu, është një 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 që mund sheshë që e Por ama a i që lunë hamet e vështirës se mund tjetë një që basi rodin, tupar, dhe, në basë i lë rolin mund sheshë e salqiqem dhe paninë. Kjo është për të pardo. Kjo është vështirë. Tani do të ambyllë këtë debat, nuk e di eh, koa është eh, tirani më i mafë, të dhe gjithmonë, do të e kushtu edhe 2 minuta miku të tima seriu, më së përni të për këtë afekcion që i kam për bëjarë. Bëjarë, Falendori eh, shumë, shumë për recitimin, të, Uh, ti ke për një njëhon sëmë madhë me një fjallë të improvizuar që mbajte pa tek së autore, tek një nga të bimet për mbrojtën e të atë. Kam vërre disa të bime nuk del ma, nuk flet ma. Se si shpegohat të shqe. Ke vendosë të flasi të flasës si mbas parimit kuando il tempo si fa duri, duri, entra në në gjovo, pa ku bëhet e egrë të loj, apo? Unë kam qënë i pranishëm, për një periudhë kohë... Dikush ka iqë mikrofonin? Jo, jo, një periudhë kohë nuk kam qënë sepse kam qënë me, me aktivitet artistik, jashtë tirane, hmm. dhe nuk kam qënë i pranishëm, dhe jam i detyruar të, të mos jemë prezent. Uh, dhe gjohet sa që thëmë që të ka nejtë mikrofonin? Jo, jo, Ja. Në kuptimin që ka thot që jo, asë ju është shumë radikal. Jo, jo, jo. Kërë janë ja, emocionet ja, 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 forta. Jo, ja, jo, ja. unë kur kam dashur, kam folur. Nuk kanë e përpër. Kur kam dashur, kam folur, por problemi im është që kur të dalë të flasësh, të sjedhësh diqka të re, mos të përsëritësh ato që ke thënë. Unë me këtë mendim kam qënë dhe jam gjithmonë. <clears throat> Ashtu se edhe në krim darin artistike, në qdo figurë artistike, mendoj që të them diqka të rehë. Në qovë se alianca për të atin do vendohë si grevori e qëtë përre? Ose grev, ose sitin, ose... Po, unë nuk besoj që do të shkoj dheri të greva e uris, nuk besoj. Sepse... Përësë e... si, ju jo aktorët kërë përën këto shenja, sotë se kuptohë. E... Nuk besoj që do të shkoj dheri të, dhe të greva e uris. Ah. Edhe për këshu, për martirizime, nuk besoj do këtë nevoj. Hmm. Por shpresoj dhe gjykoj <clears throat> në qëndrimin e, e pjesës e shëndosh të parlamentit shqiptar, ndërko shpresoj dhe besoj edhe të kë fjala e presidentit të Republikës. Mm. Oke. Okay. Kjo është ju... fjala ime e fundit të cilët besoj do të mbajnë një qëndrim. Kje informacion, kje sinjale? Jo, nuk kam sinjale, ja, for... po shpresoj që edhe presidenti Republikës mos diferent, ndaj okay. e, mduga, të qëndroj një ferend nda i kësaj qështë e madhore. Oke. Nduka, parës e ta bëllëm të panel, e, një pyte juve si ti si përfajsu si opozitës. Do jeni pjesë e pëtejes aktorëve për të mbrojtur këtë të shikimi kulturore të atit? Apo? Jo si pjesë e pozitës. Unë kam bindje edhe si qytetar shqiptar, mm -hmm. e, janë kran. Janë në gjithdo dark në orën 8 para të atit. Nëse e, do të fizikisht atje në moment të ja. aktuum, naturisht do jemë. Mirë do ishe që ti ishe the mund, jo, për të mos ndarë fjallit nga verë pra jo, jo, no, është... të thurë. Problemi jo, s'pojnë daj, problemi është vetë problem organizimi, kam për shtypi që ka... I ta, ta ka mendosur, me sa dhjurë cimi, keni mendosur, gjdo natë në orë Të thrasin, po, tani, në klikë, të thrasin po, dhuk dhuk edhe njërës, du të ftoni edhe, edhe njërës, qoftë politikanës e jo, Janë në, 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 në protest, pra ta që nuk e din, janë në protest, artistët, kjo dhe po, kanë i këtu, se unë shofë këtu, fani. Adhe, artistët janë në protest, dhe i satë, ro, se rotë, qështë e për e këtë ligjit, zdo dajë, në orë 20.00, më kanë kamera, kanë mikrofona, kanë disa projektorë, për balë të në rrugë, në rrugë, ku marim për sipër të sensibilizojnë gjithë ardashit, por jo vetëm, por të bërë pjesë e kauzës tyre. Pra, dikur, e, dikur të atrit thuet në, në vëndet e pakte në vëndet e gjatine, ka thuluar nga rruga. Pra, të bërë thënë, edhe në rrugë, një artisti vërtet, më dërton të atë. Pra, sepse mardhënja me me, me kështjedhen, mardhënja me shpatën, mardhënja me helbin, mardhënja me dhimbjen, është i marveqë që e të konvencion. Në këtë rast, artistët po bëjnë jo të atër, po bëjnë një betej për të atër, pa një betej totalisht vërtet dhe të adini, në qëfë se për në sken janë brejtër, në trotuar, ku bëjnë protest, janë një është thjesht. Ata që e duan të atër dhe artin, duhet të trajtojnë edhe në trotuar si brejtër, si A? si kemi do do kitoro për skena. Unë them, sa më shumë i trajtojmë si princa, si mbretër, aqë më të aq qyre të ruar jemi. Falindrita Seriu, falindrita Zotit Duka, <coughs> falindrita Zotit Kalaja dhe Zotit Qimi. <coughs> <coughs> Publicitetet. <coughs> Rikëthemi përsej në 360 gradë, se shikoni nga kjo plani madhë tëftuaj dhe panelit të dytë, pra se kjo emision si i fundit i ciklit të sezoni të 360 gradë në Ora News, praktikisht është emision i fundit. Normalisht kisha një dilem, gazetareske, që duha të ndaj me ju, në këto minuta kësë radhe më shumë, mora për vete, ju e dini që gjithmonë unë vetëftohem në emision për një apo dy minuta, basi bërë një maraton televizive të gjatë dhe ku tëftuajt flasin dhe thonë vishëm me debat, her me debat, her në mënyrë reflektive gjëra që kanë për të thonë. Praktikisht, kësë rade i dash vetës pak më shumë minuta dhe duhet të shpëgoj dilemen e këti emisioni si fundit që është. Ju e dini debatile mafë politik që ka plasur bas deklaratës që ka numri tre, po themi, i i CDU-së, pra i partisë më të madhe Gjermane aktualisht, pra një ju, një njëzë më të afer të kancelares Gjermane Merkel, kanë bërë në qëndrimin e tyre zyrtar në lidhje me, me Shqipërin, në lidhje me Kjeverin, dhe në lidhje me hapjen e mundshme të negociadave po apo jo, të cilat ju si që dini tani më, mbas të animohën basë këti qëndrimit të kancelarës të CDU-së dhe të, cdus, të, të, cdus, të njëzve pran kancelares Merkel, normalisht tani më e, situata është bërë është bërë më e vështirë, është bërë më e vështirë që ato të hapen. Pra normalisht, 28 qëshori, kur më vjen keqë personalisht që nuk do jemë, po programacion e është sovran televizion, do tjetë normalisht e, një moment debati, sepse mesa duket, mesa duket, e negociatë do tjetë e vështirë ose pa mundur, kunde i dëshirë së përgjishme, 36 gjatë dëshirë për të hapër, jo për të marrë një dekorata apo një medalje të qeveria aktuale, por fut-fut është një gjithë që prek pozitivisht gjithë shqiptarët. Uh, unë mund të meresha me këtë debat, por do të ishte një debat në cilë të ngelej në ajer. Në ngelej në ajer sepse kjo është një debat që vazhdo me maraton. Pra Gjermanët, raporti Gjermanëve me Shqipërinë. Por nga nga tjetër, ishte një dram, në fojse një dram për qeverinë aktuale, dhe për ramën para prakisht e para caktuar, e para lejmëruar në vizitën e ti në, në Berlin, në vizitën dhe në takimet e ftota, në bojkotin e një darke e, të rëndësishme, me deputet të rëndësishëm të Bundestagut, tali dhe ironi të kërëminisit, si atë mësikur janë përkëthyër të gjitha në Gjermanisht, a, ajo mënyra se si foli letësish për kishë baumin, kërëtar grupi parlamentar, një i shumë i rëndësishëm, i Merkelit, që të më të thënë, po a i fletë si Basha, vedhëm se fletë vendimet e, e Bashës për këthyre në Gjermanisht, e tjera. Pa do në gjitha kjo, gjithë kjo përmridhet në atë kriz, në hera parë që Ramës në këto 5 vite kërë minister, vjen një kriz në mardhënjet ndërkomtare. Ndërko që kisha dy prioritetet, kësa një prioritet që farë pëndodhë në fushët e medjave. Pra ndaj, ishe shumë në nësishme të kuptoj pse Bledi Fepziu do reagoj nga televizorin të dhe pse nuk u reagoj nga televizorin Parvesisht gjëran që ne gazetarët herë themi dhe përfatke që dhe nuk themi, pak të e zbardën profundimisht duke pasur e, në emision e, personajë protagonistin e, e jo i thashe themna e, po një debatë shumë të lidhe me atë që po ndodhë për një nga televizion më të më në dhëmë, që është televizion e klanë. E dyta, trajtuam një qështje tjetër shumë e, shumë delikade, në mënyrë gati perfide, si mbas akuzave që, që bëjnë zotrit, përfajsuos, artist, jo vetëm artist, talancës për teatrin, normalisht për përgatitit një projekt një i veçan për ta bërë sa më par atë që qëtë për artistët shkatrimi teatrit atrit, bjellet disa kullave dhe me lekte e fitimit kullave të ndërtohet pa lek, pa me lekte biznesit një teatr. Pra, se mështë tjo nuk është një qështje një debat filozofish, mi se si do të zhvillohet kërë qyteti, por është thjesht një uh, aferë e sofistikuar biznesi ku fitohen shumë e shumë miliona euro dhe ku, si thua është, ose e, subjekti për të sakrifikuar në këtë rast është vetë të Nëna në e personajë, baba e personajë. Vëndi ku, në vëndet e qyretruara, konserot një tempull i paprekshën. Dhe e, nga nga tjetët, duke qënë se jemi në prak të një sezoni turistik që ka filluar, kemi dy, dy gjëjat të, të të meshme. Kemi një rrugë që një tirana me durësin, ku është edhe kalonë gjithë rrugët komptare, cila por i parohë tani, si ka mundësi. Mes sheshori, baron, baron, baron e sezoni, që e shori, kërësi kur baron, nështë a baron kur baron se zoni, qëptarët do devijojnë rrugën për të shkuar në durës, për të shkuar në blorë, për të shkuar gjithë ande, së që kjo të stradë është një nga një njët kërësoj që i lidhë kërë qytetit me gjithë pjesët e tjera turistike së Shqipëris. Edhe kjo është me por ama, kemi edhe një vënd afer Porto Romanos, do shë edham atë, atë, atë reportaj filmik, cilën përdojnë dhe njerë top cilën që amorëm, <kuh> ku digjen, a, digjen me, me tonelata për tjera, në ajerë të pasër, dhe ku, se thosh, një lumë i zi, lumi i zi, me gjitha infekcionët e mëshme, me mbetje spitalore, me mbetje industriale, me mbetje njerëzore, me mbetje njerëzore thuët janë më të pasëra, janë më të pasët se janë në reciklim naturor, po me mbetje spitalore dhe toksinat e ndryshme, helmet e ndryshme që mund t'i dhe aty, te ka i lumi a, që derdhët në detë në Porto Romano, a i i falet detit, i jepet detit, i cili ka mërë të tyrë të apastroj këtë maskaradak të njeri ju që e bëjmë letë që e qëmë aty. Dhe për këtë, do themi një alianës mjedisore, gjishëm zotin duka këtu, vidhën në prejtë e lorë 11, ka për të bërë një demonstrat për të thënë ndalë kësa gjëje. Pra, mendova që ta ka përcej pak aktualitetin e ngusht të debatit politik shumë të rëndësishëm, vidhën me qëshën Gjermane, vidhën me qëndrimin Gjermane dhe kësa qeverie, Por ne e kemi, se thuash, parashikuar. E kemi parashikuar disa emisorëve parë në një editorialin tim që është shëndruar në video editorial, fa ndëroj regjine i shela boxit për këtë, e kemi qëtë të tre këndë bermudeve. Tre këndë bermudeve, do më thënë qështja Gjafa, Lalla e kam këtu, Tahiri, si tre këndë bermudeve. Pra do më qa është tre këndë bermudeve? është një tre këndësh në Karaibe, ku thuhet që në forcat të natyrshme, të panatyrshme, magnetike, aerodinamike, dhe themi që të duham, stuji, tsunami, tja tjera, aty shënohet numri mëj madhë, janë njëve të mbytura dhe i aeroplanve të redzuar në mënyrë misteriose. Unë basin kontaktin në radios me qëndrën dhe zhduken. Pra, në një moment të sektuar, kjo situatë që lidhe me dy shpinisat e bronqë dhe me prokurorën e përgjishën, i cili, se thua që da i vënë në shtërënges, të ndjej shumë, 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 shumë dosje, ha? që posicionit i lartë për zërët i lartë, ja ka vërë në disponim, për vetë mbrojti, se për djetë i rizikuar, do të shëndroshën një të rekeldësh për këtë qeveri. Dhe fakt, reagimi Gjerman, të regon, që ky është një nga këndet e të rekeldësit bërmudëve. Ta shumë të video të real, themin studio për të vazhduar pikisht të uh, biset fundi bidis të eshe. Të i bërmudës, është një apsire frikshme në Karaibe, Gucunamet dhe forcat magnetike negative kanë krijuar një mister të trishtueshëm dhe shumë legjendar, si trekëndçi i humbjes Panam, e Nishan. Duket sikur në mënyrë të ngjashme, edhe në politikën e sotme shqiptare, Tahiri, Ghafaj dhe Lalla po shndrohen në koordinatat e një furtune shkatrimtare që do të përcaktojë në shtatorin e ardhshëm maksimumin e goditjes së vet. Në të njëjtën kohë, Tahiri, Ghafaj dhe Lalla janë tre nga njerëzit më të informuar në Shqipëri, njerëzit më të specializuar dhe më të pasurit në çështjet dosjesh, të cilat mund të hedhin e erë, si në erë cilin do politikan në Shqipëri, duke filluar nga jeta private dhe deri te dokumentat më kompromentuese të natyrës politike dhe të natyrës ekonomike. Lufta kundër Adriatik Lallës, për shembull, do të ketë shpejt si përfundim të parë, nxjerrje në, në treg, të shumë dosjeve që lidhen me korupcionin e qeveritarve dhe ministrave të ramës të cilat lala disponon. Nëse nuk në nështrohet, para prezalja e ishë prokurorit të përgjithshëm, do të mund tjetë shkatrimtare e për kryeministrin ministrin dhe sepse do tjetë padushim një proces jo më i kontrolueshëm. Urtësia dhe qëtësia ishë krye prokurorit është vetëm aparencë dhe lidhjet me shpresën se gjërat mund të marrin për mirë që do të të zgjidhen për mes kompromisit. Da një më, Adriatiku shquet si njëri që deri dje ka qenë besim plot në negociatat e fshekta, mes të dërguarit ramës që bindën të largohet ur të but nga posti i lartë në pritit e të një portofoli ministror, si shpërblim. Dhe shpërblim i erdi, Lala është sot në një pozit shumë të vështirë për lirin e ti personale, rasti i tahirit është më i qartë. Edhe ai gjendet sot në kufirin e besimit e të mosbesimit. Kufijet e të ardhmes së tij janë të varura po te kryeministri, që shkallë shkallë po e çon me këmbët e veta në shkallën më të fundit para greminës. Nuk do të ishte habi që përpara shtyrjes finale drejt greminës, ndrev edhe për gjigju një një. të kërkohet nga Tahiri që të bërtas me të madhe. Kë ke vrar, e kë ke prer. Roft Partia Socialiste dhe Roft Udhëqësi Rama. Edhe u propozoj të arrestojnë. Po mirë, dakor? Po si të grishë? Dakor, po si? Në qërë unë jam i tilë për t'u arrestuar, le të arrestojmë që këve. Po po, edhe të të arrestojmë. Pasaj të bëjt i famshëm duke dërguar letra nga burgu, rasti i ministrit Gjafaj, që është në shpërthim, duke të qartazi që e ka burimin nga vetë kupola drejtuese e parti socialiste dhe ndoshtë edhe nga vetë tahiri, që ka shpresën dhe iluzionin e rem. Shesin dëngë lëmbin dhe mua moral. Se duke shtyrë më parë ministrin e sotëm të brendshëm, do tjeta i Fatmir Gjafaj, pra koka e kurbanit, që do t'i dërgojt në tepsi i zonjës Merkel, dhe duke se partia demokratike po jep një dorë të mirë në këtë drejtim edhe Tahirit edhe Ramës, që me zi e duron gjafën dhe autoritetin e ti të sponsorizuar nga Amerikanët. Mirë po pas gjithë kësaj, në të vërtet, po gatuen të gjithë elementet e duhur për një shpërthim të madhë skandalesh që do të ketë një reze shkatrimtare 360 gradë dhe që ndoshta do të shpëtoj Shqipërin nga pjesa më e madhe i kësaj klase politike që s'kam mëse që thotë e s'kam mëse që të bëjë. Pikërishtë, si të trekën që i vrastar i Bermudës. Rikëthejmë i përseri uh, në 360 gradë. Uh, tani, që është ja është që në këto minuta që kemi vetëm për vetën tonë, unë dhe ju, uh, mos kujtoni se ka në i gzim. Që dhe për i gazetar të angazhuar, me që është i angazhuar, se të, të është skeptik, është dyshus për atë që bëndë qeveria. Dhe tyre gazetarit është të dyshoj dhe të mos besoj, sepse shpesher, për bala sa që thonë qeveritarët, të gjitha for forcave që ofshën ato, ka një dëshirë për të zbukurua realitetin në rase më të mirë. Po ka dhe një dëshirë për të thënë, për të parakitur për të barë një gjithë që shesës, ose për të pakten për të parakitur si të shëndeshme një gjithë që është pak e smurë, ose shumë e smurë. Në këtë pik ne hymë Media do thot në dërmjetës. Media do thot a që qëri në mes, vjen nga latinishtja mediare. Pra, se thush, ne ime ata që qëndrojmë i disë asaj që ndodhë në realitet dhe asaj që juve perceptoni. Dhe me që ajo që perceptoni ju është shumë rëndësishme, a, shumë rëndësishme, sepse mi basë asaj që ju perceptoni, mi basë asaj që ju mund të kuptoni mi gjirat që ndodhin, juve vë do meni vendime të shumë të rëndësishme për të ardhme të për të ardhme familjes, po dhe për profilin që do të ketë A, kjo qeveri, kjo qeverisje, kjo jetë, kjo e përdiqme, kjo, kjo, fakt, kjo dhe fakti me rëndomë, qëfar orë do këthejt vajza dhe djalin sotën në shpi, ku ishin, ka në drogë, ka i lokali që shkojnë aty, ma një drogë pëse, ku shë në të mbronë, ku shë të mbronë nga epidemija drogës, ku shë mbron nga veprimet në epidemija drogës, pra veprimet pa përgjeshme, ku shë mbron nga një qëmondur e cili që i rëgurë, kalonë rrugën me 150 km në orë, dhe fëmija ime është duke kaluar dhe mund të ndodhi për plase fatal. Gjitha këto, quen siguria jetë dhe siguria jetës suaj varet nga ju, se si ju e perceptoni realitetin që rëthonë. Dhe ne që jemi media, pare që jemi në dërmjet, asa që ndodhë dhe asa që ju perceptoni, mundohemi të tjapim me ndëshpërin maksimal, të vërtetën që ne mendojmë se fshiet bas farë, bas një zhume shumë të madhe, informacionesh, të cilat vinë të pak klasifikuar dhe bombardojnë trurin tuaj nga celulari, nga ekranet televizive, libizive, Këto informacione, pa kjo nuk për një qëtitit që cilat vind të pak klasifikura, vind të zhurshme, vind të vrullshme, kanë vetëm i qëndim kërësor, që ju më skuptoni asë gjë. Pa duke ardhë shumë, kreot ilusione se i dinit gjitha, dhe fakt zdim do të asë gjë. Sepse nuk dim, dhe që fa informacioni A, B, C, D, Z, është në ndërbërtsi me njëri tjetën. Dhe kujtojmë si dim gjërat, në fakt, në kanë zbardhë të rrujnë, kanë shplarë të rrë, dhe nuk dim asë për këtë e së në mundohemi. Tani, në këtë situatë që është në Shqipëri, ka ndodhë fenomen tjede një fenomen të që ne kemë të jetuar, i dukuj që ne kemë të jetuar shumë herë. Qëfar? Shqiptarët duken të thyrë, duken të lodhur, duken të dorëzuar. Dhe qëfar bëjnë? Pjesë më të madhe e kërkojnë shpëtimin e të përdishme së tyre, jetës tyre. Kanë kuptuar Shqiptarët që jetot vetëm një herë, nuk jetot tre, që të një herë një jetë për partinë, një jetë për qeverinë, dhe një jetë për vetën tim, jo ka vetëm një jetë, dhe mirë bëjnë. Por, nuk e shojnë, se thua shkorrigjimin e gjirave që ndodhen në Shqipëri, tek uh, aftësia që ka Shqipëria dhe Shqiptarët për ta korrigjua, uh, për ta bërit më të mje, për të ndërtuar, për ta ndërtuar vëndën të si cishë nërtojt një shpi, bëjmë ato borin e bugur, pasë, pasojmë plerat, dërtojmë femelit sela, mundohemi të kemi shpinë më të bugur, se sa tjerët, mund të kemi sa më të rahasmet, sa më të sigurët, kur fmi e ne vetë tjetojmë, tjetojmë, orë tjetojmë për dishme tonë, bukur, orgazma tona, po doni, shie tona, gjithë shka, që jepen një ju vetëm një herë. Ta jetojmë tojmë një një shpi, ha? një shpi të vërtet. Dhe së qështë modeli një shpi që kemi vetëm për vetët tonë, ose modeli një vëndi. Një vëndi ku neve kemi dëshirë të shkojmë në Zvicër, në vëdët të tjera të bukur, në Fransë, në Italië, të edhe, që, ore, diferenca më një shpi të bukur që ka një italian mesatarë, nuk dushon shumë nga ajo që ka të rethon kur delja shpis. Ne kemi një kontradikt të thmeshme, ne mundohemi të bëjmë shpia sa më të mija brënda, se e dim kur që kur dalim, rezikojmë në të gjemë të merën, të gjemë pislikun, të gjemë pasikurin, të gjemë gjithë që nuk duhet gjemë. Pra se të shë nuk arin do të jemi, uh, uh, se të uh, të jemi rahat, të jemi vetë vetëja kur dalim nga, nga shpia jonë. Dhe që farë ne po dalim me shumic nga shpia jonë e madhe, nga shqypëria. Janë pesimi, 500.000 njerës si kanë bërë aplikim për të shkuar në shtetë dhe bashkuat e Amerikë, se dinë gjithë që ndosha nuk u delë. Por po të dilte, 500.000 plus 2-3 familjarit, thonë gati 1 milion e gjithë shqiptarë, janë të gatë të ikin, të ikin nga Shqipëria në zdo moment që hape një semafor jeshin në dretimin e dëshuruar që në të rast janë shtetë dhe bashkuat e Amerikë. Që do thotë kjo? Do thotë që kjo vënd zbradet, do thotë kjo vënd ngerjet në duar dhe pak njerëzve, ta pak njerëz e bëjnë këtë vënd dëmë duan, si që po e bëjnë. Pra kjo është momenti par i, i drozimin. Dhe për këtë kemi një, kemi bërë një shënim, kemi bërë një shënim për pse e praktisin Shqiptarët e Shqipërin. Pra se të ush, kemi të drejta gjukojmë neve të vetën dhe Shqiptarët që e praktisin. Pra se të ush, mund t'i themi, si që thashe dhe kalas më për pari që kështë në emision, mund t'i themi ne që shiko jo, t'i rezisto. Rezisto se këshu i bëhet më mirë Shqipërin. Kur, mas 10 vjetës, apo 20 vjetës? Jo, thë dhe, nuk kam 20 vjetë për të umërë, do në iki. Dhe shumica shqiptarëve për fatë këtë ka vendosur tiki. Kjo është një dramë brënda dramës. Ja ta shofë. Janë bi një milion aplikime në tre vitet e fundit për lotarinë amerikane, por janë disa qindra mira ata që janë lerguar në nërkohë, pa e këthyër kokën pas, me një dëshpërim pa kufi edhe me një shpres shpesher të rreme, për një tok të premtuar që do të mund t'i pres më mirë dhe do të fillojnë këta qindra mira shqiptar, jetën e tyre të re, duke filluar nga shtresat më të ulta të shoqërisë mikpritse, ndërkohë që shkojnë si të varfër, që largohen nga vendi më i pasur për frym në burime natyrore në Europë. Një pasuri që u fshihet shqiptarëve dhe u grabitet në errësirë nga një grup të pangopurish, nga brezi më grabitçar i politikanëve dhe i zorraxhinjve të tyre që kanë përqark. Një grup të pangopurish që natën grabisin Shqiprin me ndihmën e ligjit dhe ditën qajnë halët e varfërisë saj të pashërueshme, kur vetë së mundja që mbjell varfëri ndër Shqiptarët janë ata vetë si shkaktarë dhe përfituesit e mdhenjë dhe kësaj epidemije që shkakton një vdekje masive të shpresës dhe të besimit të Shqiptarët. A ka një skenar për zbrazjen e Shqipërisë? e cilët duhet të mbetet në dominimin e disa pak super të pasurve dhe të disa super politikanve të paprekshëm dhe uborit të tyre? Pse nuk paska kapacitete Shqipria të mbaj një popullësi të vogël 3 milionshe me dignitetin dhe standarti normal njerëzor? Një popull i vuajtur dhe në thelb i gatshëm për sakrificat të pabesueshme për të ardhmen e fëmive të tyre. Zbrazja Shqipris është një pazotësi dhe një dështimi politikës shqiptare, apo edhe një konspiracion më i gjerë dhe i vedishëm i kupolës që drejton sot Shqiprin, për të qliruar nga të pak nëqurit, edhe nga të papunët e këti vendi, duke i ashkarkuar vendeve të tjera, si një barë sklevrish. Apo është duke uri për sëritur, eksperimenti i Ramiz Alis në vitin 1990, në vitin 1990 që drejtoj dhe shtyu qëllimisht të pak e regjimit, drejt ambasadave, drejt emigracionit duke e përdorur këtë skem si një valvull shkarkimi për të ullur tensionet politike në Shqipëri. A mos kemi pra një përsëritje me të njëti në qëllim, por me metodat të reja? Nërkoj që kolapsi ekonomik është i qartë, teza anti-drog e përzjedhru nga opozita është dukshëm anti-populore, sepse me sa duket për shëndrojme në një popull trafikantësh si e vetë një mënyrë mbjetese në këtë gjungëll sociale, pa regula, ku kafsha më gjakatare, shfyën pa mëshirë, kërjesat më të dopta. apo mos është ky vendi që na kanë caktuar në gjeopolitikën e të mëdhenjve? Një vend trafiku dhe trafikesh ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Ndërkohë që pasuritë kombëtare nuk dihet se ku shkojnë dhe sa janë realisht tashmë. Sa janë të ardhurat e vërteta të Shqipërisë në naft, krom, bakër, pyje, ujë të pishëm, bregdet. Askush nuk di të jap një përgjigje të qartë, bindëse dhe të besueshme sepse dhjetë se ku shi kontrolon në fshektësi të ardhurat reale dhe sa është evazioni fiskal. Oh! I have so many names! Say. Në të vërtet, këto pyëtje ngellen qëllimisht pa përgjigjet të qarta dhe shteruese, sepse pa dituria mbi të vërtetat të tila, është një arsire qëllimshme dhe sepse nën në pelerinën e natës A i dutët me kolare mund të në grabisin qëtësisht edhe bukën dhe qumshtin, edhe të ardhme në fëmive tanë në mënyrë të pa besë dhe të mbrojtur pra nga ersira e pa dijes që mbilet që Oh, eh. well, that'll do just fine. Përseri, e, në këthejmë i përsëri në 360 gradë, pra e pat, e, e pat këtë, këtë moment, dhe nuk, janë, nuk është se i themi i ne, a, këto janë të dhonat e ambasadës e të pashkotë Amerikës, që praktikisht i kanë bërë publike dhe e, në, kanë, në kanë tronditur. Në kanë tronditur sepse, sepse ndosha nuk e di mas ne vetë, se se sa trishtim ka në zdo familje shqiptare që vendosë të alërë këtë vëndë, dhe ku fritet për një emigrim në Amerikë, dhjetë që nuk bëhet më fjallë për rikëthim. Në qo Unë fjera vjena, po marrë një rast personal, dhe unë kam pasur mundësi të emigrojë në Amerikë, në vitin 91 u largova nga Shqipëria, vada në Itali, uh, ishte mundësia të kërkoja azil politik në ambasadë të shetë bashkotë Amerikës dhe mund të amere për një herë. Më duke si një ustim pakfim, kisha në nëntime në atë ere këtu, kisha tezën time, halët e mija, njësë të mi, familjarët e mi, kushërujt e mi, kisha, këtë jo të rrugën e time. Më lark, një të adimë duke një orë fluturimi larkë, kur isha jetoja në rëndë dhe një orë, hajtë dhe dy orë, po të esë është nëndë orë me aeroplan, për të shkuar nga një kontinent, kontinent tjetër, pas të e se si do të shkon të jetë ekonomikisht, e tjera tjera, do hëndë, në me të sektuar, si se dhe shikoni, shumë pak kërë ata që janë në Amerikë dhe këthejen, më këthejen njërën 4-5 vite, pasaj, fëmite të tjërë nuk këthejen më kur, dhe kjo, kjo, mos të këthy, për të mos të këthyër më kur, uh, më ka pas dhënë një blokim psikologjik. Gjë, gjë që, nuk ndodhë, nuk ndodhë me pesimi shqiptarë dhe po të lokalisë 3-4 familjarë të tyre, po thuaj gjithë Shqipëria kërkon të largohet nga Shqipëria. Dhe kjo është një një e madhe. Po tani, që është të janë shë individi njëriju, njëriju, parvecës, për pasit të jemë shqiptarë, unë jam njëri, apë. Thotë, po mi më sekundë, tani, e, sa jetë kamon? kam një jetë. Tani, unë kam për që duke ndetë Shqipëri, pavarësisht që në Shqipëri, shpesherë jetë ashe pa banushme, pa jetushme. Ose nuk është e mi për, për fmit e mi. Unë të vazhdoj të qëndroj këtu, se që të ketë Shqipëri. Po jo, më jo, unë du të tjenë familjen ti me jetën ti. Kjo është një nga, po themi një nga uh, shtysat psikologjike dominante, që shumë Shqiptarë Dhe thosh, dikush me testim, dikush pa testim, dikush ka që nuk e di. Gjo thot, fillosh nga zero. Dhe gjo vetëm blevit e mija, të mi ka qovë, a, sa mirë i mija, tu kemi këtë, kemi blevit frikoj fejt tri, televizor tri, kemi blevit gjusë jemi me kredi këtu, por nuk e din, do shta se gjo thot, fillosh nga shtresa me ullët. Shtresa me ullët e një shëqyrie është i posa ardhur nga emigracioni. Pa i duhet minimum i 5, 6, 7 vjetë që a i tjetë tjetë diçka. Në lagje, fillojnë të anjofin, të jetë dikushit, këtë bërë një, këtë bërë një qikë për e qetë, kërë e thonë, dhe se thosh, të fillojnë të marrë e frimë lërishtë, mos këtë angfë, dhe të ndjetë paka shumë, paka shumë si shpinë të ndë. Brezi parë nuk e ndjenë atë njërë vete si shpinë e vetë, kërë është të vëndën e uaj. Me gjithë për fëmijët e tyre, shumica ka vendosu t'a abëj këtë gjithë. Të Gjithësësi në kanë dhënë bashkë me atë i quatë qumë që i nanës, atë në djesin që i shiko, po nuk është fare kotë tje shqiptarë. Nuk jam me ata entuziasët që këndojnë asa mje me tjenë shqiptarë, me mje është me tjenë shqiptarë, nuk, nuk e kam folklorike, e kam... Shiko, ka një gjë, ka një gjë që nuk ta e pas kush tjetër. Pra, se thuash, eh, po shikoja këto ditë, ca eh, vitët mërkullushme të disa këngtareve shqiptare si Dua Lipa, një miljard klikime, një miljard klikime në gjithë botën. Qovë dhe rita ora që kë ishte këtu, apo e, era i strefi, era i strefi tani është hit në kampinati botëror që fillon, fillon nësë. Pra se këtu është bashkë me më bigët, më të mdhejt e botës, e, kjo këngëtare, këngëtare, do më thonë, do tjetë aty është në hyblin, në hyblin e botëror. Pra, shqiptarët, pa fund, shqiptarët cilë dalin nga Shqipëria, kanë, në thua është një sukses të mahnitëshëm, dhe kjo është e mahnitëshme në vetë vete. Po që të regon kjo? Të regon dhe një shka tjede. Të regon që neve kemi disa gene, disa gene shumë të forta dhe shumë, shumë, shumë të përzgjedhura. Nuk është nacionalizm, është e vërtet. Kemi eksportuar, kemi dhën emra, kemi dhën titu, kemi dhën kërëministra, kemi dhën kërëministra në gjithë botën, të kamufluar, të kamufluar, ka e kapseo shumita që ka që në Shqiptar. Imaginoni, kërëministri parë, i Italisë bashkuar, Krispi ka qënë arbresh dhe në shtëpinë e ti fritës e Shqip, në nga vetë Shqiptare, Arbreshe, vet, Ar vet, e babaj vetë arbresh. Vetë kërëministri i Republikës Parë Italianë. Për thëjmë, kërëministri Parë Italianë, nuk ishe Republikës e Monarki, që uh, në kone e Vitorë e Manuelit. Por ishe kërëministrë, me të vendime për luft apo për paqë. Mësë flasim për themelusin e Egyptë, me metali, me metalion, që ka themelua një një shtetë të, të tërë, apo atët të, Jordanis, apo vetë, vetë në Turqi, shumica, vetë ata Turku, që ka themeluar që Turqi moderne ka pas në në Shqiptare, e të tje, e të tje, e të tje pa fund në gjithë botën. Dhe këto nuk janë legjenda, nuk janë mite. Këto janë eksporti i geneve që Shqiptare dhe kanë bërë në gjithë botën duke emigruar, duke u kamufluar, duke fsheru origin në tyre. Tani, të pse zhej për e thua këtë, qa lidi ka? Jo, ka një lidi. E, pra, Uh, ju e dini që shumë element të rashikimis njëriot nuk janë për mes, ka ajo shkendës, nuk janë për mes edukimit. Edukimi ka shumë rëndësi, kultura ka shumë rëndësi, por a informacion që ti ke brënda geneve të tua, dhe asaj që ti ke lindur, dhe asaj që ti ke mision, aty ke edhe jetë gjatsin, aty ke edhe së do bëhës, edhe së nuk do bëhës, për fatë keqë. Pra, si thuash, a ka një rëndësi që ne, edhe në qofë se ikim nga Shqipëria, sepse jeta një herë jetohet, të marë një pjesë Shqipëris më vete, dhe mos e fshem që jemi Shqiptarë, sepse dikur Shqipëria ka kenë, thot një poeti madhë Pashkovasa, një zonjë një randë, trimat e botës, trimat e dheut pra, e thirë shinanë. Unë do dojë që me këtë mesaj, dojë të ndashtë dhe në sezonet e ashme, në u di ku të shqifemi atë e di zotis, e zotis e vendosë, pra se të edhe në që se largoni nga Shqipëria se nuk keni rrugës gjithë tjetër, nuk keni për të pendua për këthyet në herë kokën pas dhe për që ndodhë në këtë vënd që gjithsesi, me njëmi mjerime, me njëmi uh, privacione, pra ngushtica që sotit dhe i këtu, sepse nuk është asë një rastishme pse lindim në një vënd dhe jo në një vënd tjetër. Pa rastisht që kjo vëndi ku lindim, nuk është me mirë që do donim të ishim ne dhe fëmija Nga unë artu Zhej, dhe në sezonët e ashme televizive, ju pafshë. Ti ke pasken një zojë randë, burët e dheut e thirëshin nanë. Nuk e tipë se ky vargë mbetet pas më shumë se 130 vitesh, si kur të shkryash sotë, madhështor ky pashkovas shkodrani, i trishtuar dhe i pikëluar, deri në nashtë sepse mishi tretet dhe ashtë i mbetet. Mizerjet e të përdiqmes do të kalben herët avon në dheon e haresës, nërsa kockat ashtë i pra, ngur të sohe të ronë e dëshmon e ton për qindra e qindra vite. Ashtu edhe ky varg i pashkovasës, këti i djetari dhe këti i generali të sukseshëm të perandoris turke, guvernatori Libanit, endet në kohra si një varg asht që nuk tretet. Jo thjesht sepse është i bukur, por sepse është shumë i vërtet. Sepse të pakt janë ata që e duën këtë Shqipni nanë si një simbol të identitetit të tyre. Sepse të pakt, ose tas pakt, janë ata që u pikon një lot dhimbjeje në masakrën që u bahet pasunive të saja, në roptimin që u bahet që të shumët që jetojnë në këtë tokë të lashtë. Sa kokra mashtruesish që kanë mësue me rejtë, para se sa me folë Shqip, ja kanë hypë shpinë së kësaj nane, me thika e garush dhe brezë, dhe nuk ngopen duke e theron mishin, e tu ja pi gjakun e pakët, dit pas dite, e vit pas viti. Dhe banditët krekosen si si për marës, dhe një skërfy i ligjat, një tulumbat e fryrë, që fshenën kostumet e shtrejnëta, 999 komplekset e tia të pashërueshme, u shërben si kryeminister krye, krye shërbëtorë, në pjatanca të Florinta, pasurit tona dhe nuk i plast këti krye shërbëtori, se qfar vjen pas dhe se shqypnia mbetet me kryet një hi, e kanë shtrirat dhe unë si një drenusht të plagosur, që shqyhet nga lukunia e hienave që qeshin e veriqëm pas shqyërjes së gjdo lokme dhe qeshin pështirëshëm, kur drenusha e përgjakur dhe me kryet në tokë dhe në hiri në shkrumbit që rëthonë, lëshon britma e piska ma thimbjeje dhe lëpin gjakun e saj që u rjedh në fullave e pshqare dhe përsëri qeshin kur nagoni, goni, kur kjo ishtë zojë rand u bërtet me të madhe e mes slotësh fëmive të saj Largojuni nga kjo vend se do t'ju shqyjn edhe ju por pashit madhin zot mos e harroni se është gjyna me bjerë këtë tokët bekueme që në ka dhurue i lumnueshmi dhe largohen me turma, klyshët e shqypnisë dërgjum, në përbotën e madhe, duke e lanë atë dhe unë vetë, në pushtetin e hienave edhe racës mos shqypni dashëse.